the steel and bound, but I'm looking for better steel and bound, what I'm looking for. Sizdar tjetër, programi veror fillon me zërin fantastik të Arber Krasniqit, kështu që kemi knatësi edhe sonë të ti themi mirë mbrama. Mirë mbrama, Arber. Përshëndetje edhe për juve shikues të Radio Televizionit Kosovës, po e nisim kështu bashkë edhe një javë të re në kuadrë të programit veror, duke shpresuar që edhe këtë të premë të shtunë dhe të djelë, gjëtë ju sjelim të kjo. Mesafirët tonë të veçanë, si që kemi bërë në çdo edicion tjetër të këti programi veror, dhe natyrisht duke mos munguar as njëherë dhe muzika e zgjedhur nga Arbre. Pasierash, përshëndetje juve, përshëndetje gjithve. Pasierash, do të kemi edhe materiale dhe intervista që kanë realizuar kolegët tanë në kuadër të programit të verës. Do të sjellim natyrisht atraksionet bukura që ja vlen të vizitohen jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri, dhe natyrisht sjellim edhe kronikat dhe temat që sjellin kolegët tona nga terreni. Sonte do të kemi kolegën tonë Kaltrin Ajeti me rubrikën e saj Kaltrin, e cila do të sjellë një temë interesante, por se nuk do ta zbulojmë tani. Do të kemi edhe kronika tjera që do të zbulojmë gjatë emisionit. Por fillimisht po i ftojmë mysafirët tonë, me cilët do të bëjmë muhabet edhe bisedë shumë të mirë. Patjetër që po, që të tre kemi tre mysafirë sonte, që të tre janë fantastik, secili më i mirë në mënyrën dhe në profesionin e vet. Patjetër, kështu që e ftojmë të parin Mentor Zymberaj, aktor. Kënaqësi ta kemi mentorin. Mentori do t'i bashkangjitet një emër shumë i njohur i muzikës, është pianistja e njohur, profesoresha e muzikës. Kënaqësi ta kemi në programin veror Elizabeta Çarri. Mbrëma Elizabeta, mirë se na erdhe. Mirë se erdhet. Kënaqësi. Mundeni me uratu. Dhe i treti është një tenor. Bariton, ku e di, sak, nuk e di, për dënatër. Një pjesërave fantastik të operës Kosovës. Pa tjetër, me neve sonte Shaban Behramaj. E mirë presi me njerë. Mirë se erdhe, Shaban, graci. Shaban, mirë se na erdhe. Mirë se gjitha. Faleminderit shumë që keni pranu ftesën, jeni në programin veror të RTK-s. Përshë graci, me njës një të pramëte me juve. Mirë se gjitha. Këto ditë nxehtat verës, pak të freskëta këto ditë e fundit. Po më duket nga kanë qëtësu edhe neve, se fillum me u anku joftoft, tash u nxehtë shumë temperaturat, u ngritën temperaturat. Qysh ka qenë vera në përgjithsi për ty, mentor? Ka qenë gogja shumë angazhime, nuk kam pas shumë edhe kohë të pushoj. Kemi shfrytzu me familje maksimalisht ato ndërmjetëzat që kemi pas. Kom pas përfundimin e festivalit, ndërkombëtar në dramës kundakë që ka qenë qëshorë. Pas taj me njerë kom pas ultimin si antar jurist në një festival të njoftë, në Mbrinë Montenegro në Zhablak të Molidzi, ku kam qenë antar jurist në ndërkombëtare. Dhe pas taj kam qenë edhe me shfaqin Arka në prezentim në festival ndërkombëtar në dramës në Varna të Bulgarisë, ku tani edhe jam këtyrë, kështu që ka qenë një verë kogja e ngjeshën edhe me aktivitetin, nuk ka qenë edhe aqë shumë pushim se për këtë anës profesionale. Elizaveta, për juve, një verë dinamike, apo e qëtë? Dinamike nuk do të thoja, sepse edhe nga natyra kështu kam, nuk është se i përkas për të stilve të verës, jam natyrë që më shumë përkoj nga stilët e ftohta, nga vjeshta, nga dimri, ashtu si që dhe Camus, është e vera e dytë, du me thënë Albert Camus, ka një thënje të bukur, thot, vera e dytë, e ka fjallën për veshtë, në kështu që edhe unë përkoj më shumë nga kjo vera e dytë, kur fillon ajo periuda që ndodhe e shkëputja e verës, si me thonë me vjeshtën, për mua është ajo pjesa më fantastike e mundshme, por ajo që për mua e bën diferencen nga vitet tjera, si përrisht ka që një verë shumë e mirë, por jo për shkak të specifikës e verës, por për shkak se në këto vit kam përfunduar ose kam përmbyllë, si tuash, një projekt shumë të rëndësishëm shkencor me ullumtim nga fusha ime e muzikës, i cili së shpeti do të përmbyllet edhe me një liber, për cilin si përrisht do të vi do të flasë një rast tjetër, pra është një liber të cilin e kam përfunduar, është një ullumtim prej 250 faqesh, i dedikohet mësimdhënësve të muzikës,
edhe nxënësve, studentëve mbi gjitha të Fakultetit të Arteve të Edukimit Muzikor, i cili unë besoj ka munguar fushës sonë, por le të themi që kjo ka qenë një ambicie ime sa personale, aq edhe profesionale dhe mendoj shumë e rëndësishme. Por sigurisht për këtë ndoshta do të flasim pas një muaji, sepse ajo tashmë ka përfunduar, është në proces të lektorimit dhe vetëm jam në çështje teknike duke u marrë me të. Tash na vone kurioz Elizabeth, a është pak më specifik për çka ka të bëjë lumtimi? Për një fush për kocet muzikës? Është nga disa këndvështrime, është një lumtim shkencor i shkencave muzikore, ka të bëjë me kompetencat e mësimdhënësve në fushën e identifikimit dhe zhvillimit të talentit muzikor. Më saktë i dedikohet mësimdhënësve të cilët duhet punojnë në mënyrën se si duhet të fillojnë nga identifikimi i talentit muzikor në shkolla dhe deri tek zhvillimi dhe le të themi edhe perspektiva atyre fëmijëve. Është një lumtim që është bërë në përgjithas pothuajse në të gjitha shkollat fillore dhe të mesme në Kosovë. Dhe unë mendoj që pas një muaji do ta kuptojmë detajisht se për çfarë bëhet fjalë, por sikur e thash, ka qenë një misionim i imi, pse jo edhe një qëllim në vetë që unë mendoj është dashur të bëhet, ndoshta edhe më herët, por nuk është bërë. Por unë përndryshe këtë vit festoj edhe 30 vjetorin e karrierës sime si mësimdhënësve, si mësimdhënëse dhe unë mendoj që kjo ka qenë le të themi një kapitulim, po të cilën së pari ja bëra vetë se pastaj edhe kolegëve të mi edhe studentëve të Fakultetit të Arteve dhe të Edukimit Muzikor. Përndryshe sa i përket stinës së verës nuk jam një tipologji, kështu nuk mund të thuhet që jam shumë le të themi që funksionoj me këtë adrenalinën e verës që dua njerëzit që bëjnë këto planifikime gjatë gjithë vitit, jo. Raportin me verën e kam shumë spontan, shumë normal, por që ajo që më gëzon më shumë te vera është fakti që e di që pasaj do të vijë vjeshta, kështu që jam e lumtur shumë për këtë fakt, edhe sigurisht vera ka të bukurat e saj, ka diellin që është i domosdoshëm, domethënë për aty përveç nevojave organike që njeriu ka dielli atë vitaminën D e ku ta di un specifikën e diellit e shoh edhe me këndvështrime të tjera. Do të thonë atë metaforën se mendoj që njeriu duhet ta gjejë diellin brenda vetes së vet, edhe në vjeshtë, edhe në dimër, kështu që kur ti ke këtë diell brenda vetes e sheh edhe në stinat e tjera. Por ndodh edhe kundërta që ka njerëz që duan verën pikërisht për ta kërkuar këtë diell brenda vetes, por nuk e gjetë brenda vetes, pastaj unë mendoj që dielli edhe në verë perëndon në mbrëmje. Kështu që përsëri do ngelesh me këtë problematikën, prandaj është shumë e rëndësishme që këto ekuilibrat i gjejmë së pari brenda vetes son, pastaj edhe jashtë saj. Por gjithsesi është preferencë, njerëzit për të iksaj e duan dikush i dostinat e ngrota, dikush të fokta. Dikush skimin, dikush notën. Sigurisht, kemë ngellet edhe pastaj në nivele preferencash, asim. Por që bëj plane kështu para praktisht, nuk është se bëj kështë disë qarë plane për verën. Shaban për ty, vera që shka qenë me angazhime, a je tip që bëjmë planifikime për pushime, apo je tip të pa të bo që thot populli edhe saj për këtë pushimeve? Realisht ka disa vite që unë verën e kam kështu, që shme thonë që po thuti të pa të bo, se gjithmonë del diçka e rej, na e dim në përgjithsinë muzikë, gjithmonë ka dalin gjona të reja, dalin ftesa të reja, projekte të reja, që asë njerës mundesh me logarit diçka që ose një pushim të azon. E, kështu që edhe kjo verë për mu ka qenë e tilë, dhe më thëmë me pak ditë pushim. Unë problemi matë madhe kam e familjarë të mi që jetoj njash vendit e që vinë verës në shpe dhe unë kam shumë pa ko me nda me ta, gjo për cilë në më vjen keqë, po që ata e mirë kuptojnë këtë pjesë dhe e dinë që kjo është forma e vetme për me mujtë me bodi qka në profesion, në karierë. Edhe kjo verë ka qenë pashtu, lëgja e ngarkume, me udhtime, me gara, me për cila do të flasim sigurisht në vazhdim. Por që e cilësoj se që ka qenë njëna prej verave shumë profitabile për mu. Po ju drejtohem edhe juve me profesor. So a menton që ka ndryshu koncepti i pushimeve tash fundmi? Sepse nëse dikur kemi pas persona që kanë planifiku për pushime ma gjata ose kanë po shumë ma herët, tash po shkojnë në pushime të shkurta, me familjarë, jo në këty pushimet familjare, jo në trend, tash jo vetëm ato me shoqëri ose me njerëz, me miq. So a menton që ka ndryshu këj koncept i pushimeve në përgjithsi? Si që duket, viteve të fundit edhe ka ndryshu, për shkak se ndoshta edhe dinamika jetës, po ta imponon, pas ta edhe planet e maheshme që kanë qenë, po kemi qenë pak ma tri pushimet, minimum 10 ditë ose 2 javë ose deri në 3 javë, jenë haru ma ato pushime, nuk jenë ma të tila për shkak të angazhimeve të mëdha ndoshta edhe profesionale, mirë po edhe të angazhimeve, pa mande edhe të familjes, si kur familje qoftë, të shoqës apo edhe të fëmijëve,
për shkak të agjendave të tyre. Kështu që viteve të fundit, sidomos to 2-3 vitet e fundit është pak më vështirë të gjendet ajo kohë e përbashkët që nëse mendohet si familje. Pas më shumë kohë apo kemi qenë më dashur dikur? Ndoshta jo s'kisha thonë që kemi qenë më të dashur, po për kushtimin ndoshta ka qenë shumë e madh dhe planifikimi për pushim ka qenë pothuajse gjatë gjithë vitit ka qenë për pushim. Edhe domethënë ja kemi ditë vlerën atij pushimi, sepse është bërë tamam, është planifikuar dhe është bërë më gjatë dhe është menduar më tepër, më interesant ka qenë derisa është biseduar kur kam qenë më i vogël edhe më se sa tani që janë pushime të shkurtra, të shpejta, të ndryshme, rrohen vendet, kështu që unë besoj që më herët ka qenë më mirë. Më mirë. Më mirë ka qenë se pushimi ka qenë pushim. Edhe tani edhe e shoh, edhe kur jemi në pushim, prap kemi angazhime mrena pushimit, komunikimet, kontaktet. Asnjëherë pothuajse si herë hat, që më thon, ta bëj pushimin pushim, çfarë ish dash, me pas secili njeri, sidomos edhe artistat në veçanti, për shkak se edhe natyra punës tonë, sado që është publike, është e dashur për njerëzit edhe publikun, është edhe e vështirë nga ana jonë, sepse kemi shumë sakrifica, kemi shumë angazhime. Nga njerë harrojmë edhe këto angazhime tona dhe ftesa tona që kemi të private, familjare, pa mandej me të afërmit. Nga njerë dhe harroj që kam edhe këso festa dhe këso angazhime pikrisht për shkak të angazhimeve profesionale. Kështu që nëse kisha dasht me akcentu si pushim, si verë pushimeve më të ngrohta, më të mira, unë i kom dasht pushimet e dikushme. Elizabeta Bisedove na tregove pak për talentet, domethënë, a ka talent Kosova? Kosova ka shumë talent, sa i përket fushës së muzikës, por dhe dimensioneve tjera, gjinive tjera të artit, por ajo që është bërë me punën e talentëve në Kosovë në disa raste ka qenë shumë individualizuar. Unë mendoj që duhet kemi tash një këndvështrim më të përgjithshëm për kitazë me punën e talentëve, duke nisur nga një informacion që një mësimdhënës duhet të ketë se çfarë është talenti në esencë, se cilat janë karakteristika, se cilat janë specifikat e këtyre talentëve në shkolla. Në shkollat e muzikës është një dimension tjetër, pra aty fëmijët shkojnë sepse ata orientohen, supozohet që ata janë të talentuar për muzikë dhe vazhdojnë pastaj punën e tyre profesionale artistike, por ajo që mbetet akoma sfiduese për vendin tonë është fakti që në shkollat e përgjithshme, do të thonë në shkollat fillore dhe të mesme, ka akoma probleme shumë të mëdha duke u nisur nga kompetencat e mësimdhënësve që janë profilet e tyre, pra shumëtën e rasteve në shkollat tona, sidomos në zonat rurale, por edhe në shkolla më të mëdha që është e vërteta në qendra të mëdha, ndodh që mësimdhënësit nuk janë mësimdhënës të muzikës, dhe ata vazhdojnë bajnë lëndën e muzikës. Dhe mund ta merrni me mend pastaj se si mund të zhvillohet ose çfarë mund të bëhet me ata fëmijë, domethënë mund të vijë deri te dekurajimi i tyre, por edhe shumë aspekte të tjera, të cilat ndikojnë natyrisht në perspektivën e tyre. Ky është një dimension tjetër, por pastaj ka edhe shumë probleme tjera, të cilat natyrisht ne si profesionistë ato i trajtojmë dhe jemi të prekupuar, brengosemi për ato probleme, por që duhet në të ardhmen të mendojmë edhe të shohim se si t'ja bëjmë. Në fakt, Kosova nuk ka një strategji kombëtare për zhvillimin e talentëve. Kjo është një sfidë e imja personale që unë tani edhe me një kompetencë profesionale do të punoj që ta, do të them, ta bashkë me një ekip njerëzish ta bëjmë këtë strategji, siç e kanë edhe vendet tjera në botë, do të shohim se çfarë duhet bëjmë me fëmijët tanë të talentuar. Pra, shpeshherë këta fëmijë kanë karakteristika ndryshme edhe psikologjike, edhe sociale, edhe kulturore, ndërkohë që tek ne trajtohen barabartësisht me gjithë nxënësit të tjerë dhe pastaj ata edhe dëshpërohen, nuk shkojnë në shkollë kështu me radhë. Kështu që ky është tash më shëndrohet në një diskutim shumë profesional dhe nuk isha dashur se ta shëndrojmë me gjërat akademike, por sigurisht është gjithmonë shumë mirë që ti prekim edhe këto problematika, sepse janë mesin tonë dhe ne duhet t'i evitojmë edhe t'i rregullojmë siç bëjnë edhe vende tjera që kanë arsim të zhvilluar edhe si më thonë, le të themi me kompetencë. Shaban e përmende paraprakisht që bashkë me Korin Separantum në një prej garave më të mëdha në botë të koreve, jeni shpërblu me dy medalje të arta. Çka do të thotë kjo për ty si artist fillimisht edhe sa je i lumtur që këto medalje janë sjellë Kosovës si një arritje e korit atje?
Fillimisht, bashkëpunimi jam me Kurin si parantum edhe me masaksisht me dirigentin Memli Kelmendi, është tashë 2 vite, sepse në vese jam pjesë e Kurit Filharmonisë e Kosovës oh. prej vitesh edhe normalisht që kjo këndimi koral prej vitesh, do më thonë kjo eksperienca jam në këndim koral, më ka formësu edhe më ka bo me qenë ma i gatshëm për çdo bashkëpunim tjetër, të mundshëm në çdo formacion tjetër, qoftë të formacione ma të vogla. Kurse tek Kori si parantum, vlen me ucik që është një kor, dhe më thonë, krejt në baza vullnetare, edhe këngëtarët e korit, po edhe vetë dirigenti i korit, Memli, edhe kjo e bën diçka të veçantë mendoj unë, edhe sepse po flasim për një dashni shumë të madhe për muzikën, në të kundërtën se kishim me e bo. Ky kor, edhe pse kryesisht i ri, dhe më thonë, në veprimtarinë e ti, ka shkel goxha skena të mëdha botërore dhe ka marr pjesë në goxha gara të mëdha botërore, siç është tashmë kjo e fundit, më falni, World Choir Games apo më saktë me thon shqip gara të botërore të korëve ose Olimpiada e korëve botërore, që për neve ka qenë një sfidë pa diskutim e madhe edhe në përgatitje të programit, edhe sepse po flasim për një repertuar shumë të vështirë me kërkesa të mëdha. Se po flasim për një garë botërore dhe kjo na ka bërë me mobilizu sa ma shumë që t'jemi aty ku ne do të dënim t'eshim. Edhe kjo garë është mbajtë tashmë së fundmi në muajin korrik në Korenë Jugore. Një vend i largët për neve, një vend krejt ndryshe edhe si ambient, edhe si kulturë, edhe i veçantë, duke krahasu me vende tjera evropiane që na i kemi vizitu edhe kemi garu. Edhe rezultoi që mbas një pune shumë të madhe me një përkushtim e dedikim shumë të madh, rezultoi të fitojmë 2 medalje të arta, që për neve janë një shpërblim jashtëzakonshëm, mas pari për neve, vetë për punën tonë, e mande edhe për pa diskutim për vendin tonë, sepse flamuri jonë është rëndit në mes në krejt flamurive të tjerë pjesëmarrës, që ka qenë numër shumë i madh i shteteve pjesëmarrëse, edhe për herë parë kam pa flamurin tonë edhe vendin tonë të barabart me të tjerët, unë personalisht, gjatë që më ka bo me undi shumë mirë. Kështu që ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme, normalisht agenda jonë dhe planet tona vazhdojnë edhe tutje edhe me garat të tjera, po ashtu transishme gjatë këti viti dhe në fund viti, kështu që presim të shojmë qëfar pëndodhë. Fantastike. Profesor, ku është që të shkojmë punt me filmin, me punën që e bënë si profesor, a po ka talenta tash, mos e metëm qëtu, a ka talenta edhe në aktrem? Se mirë që ndrojmë, qmimet marim gjithmonë, kinematografia, filmat që i bojmë, marim qmime, e penetrojnë për festivalet të mdhaja, që kemi punt? Unë besoj që në mjafton nga njerë një dritare e vogël. E depërtimit dhe besoj që puna e talentit nuk është me mbetë vetëm si talentum, mirë po dhe duhet zhvillohet. Ne kemë për detyrë dhe kompetencë si profesor, së pari si profesor universitar që takojnë Fakultetin e Arteve tani që 30 vite, po edhe si artist, po edhe si krijues. Për shkak se momentet, mundësit e vogla që ofrua, së pari të daljes të studentëve, mirë po dhe të krijuesve më të vjetër. Më njëherë shihet ajo ai afirmitet, ai prezantim, ai promovim dhe ajo fuqi ekspozuese, nëse mund t'i them, për shkak ndoshta pikërisht të izolimeve të mëdha që kemi edhe si shtet deri tash që kemi pas në Evropë, mirë po dhe mos mundësinë e daljes në vende të tjera të botës, jo vetëm në Evropë. Unë e kam shfrytzuar shumë shtëpinë teatrofilmike Akt, e cilë e vërtet dhe si vjetë, po ashtu realizon 30 vjetorin e punës. Një shtepi artistike që dhe veç prej pas luftës, veç në pjesëmarit ndërkombëtare teatrore, kemi marrë pjesë në 250 festivalin botë. Kemi arritë në 150 çmime ndërkombëtare, veç në teatr dhe në monodramë. Kështu që është një shtepi artistike cilë e vërtet ka plasu vepra kreative, kryesisht në natyren edhe në realizimit 90% kombëtare të problemeve tona. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për shkak të prezentimit, promovimit jo vetëm të trupave tona teatrore apo filmike, po njëherë edhe të temave tona, të historisë tonë, të vlerave tona. Kështu që në këtë aspekt edhe komponuam shumë, pikërisht edhe synim me kompas dhe qëllim që të japim një orientim
prezentimeve, të mos qenë vetëm prezentime si prezentime. Mirë po të kemi çka të prezantojmë, domethënë, të fokusohemi dhe të akcentojmë vlerat tona, të cilat vërtet janë në prezentimin nga njerëzit janë të mangëta. Unë e shumë festivalin botë që kam rion, anë e kanë botës nga njerë, ne mendojmë këtu për shkak të mediumeve, mendojmë që ne gjithë merren me neve. Por shkojnë atje nuk njeh askush. Domethënë, kështu që duhet punë shumë e madhe që më u lansu, më prezentu, më arti sukseset, e tek ma pastaj ma ndevin mediat e tyre, apo edhe kritikat edhe vlerësimit e tyre, pastaj se kush është Kosova, qëka është vlera kombëtare, ose është shqiptare, dhe më thonë, është një punë pak ma e kompleksume e prezentimeve, se sa që na e mendojmë nga njëherë, vetëm të prezentohemi për prezentim. Kështu që në këtë aspekt kemi punu, pos me zhvillimit teatrore, kemi punu sidomos me filmin, ku një emrim e jashtëzakonshëm e filmit është prezentimi 5-vjeçar i filmit të shkurt shqip, domethënë në Japoni. Domethënë që ne vjet të kemi prezantimin e filmit në të gjitha mediumet të ndryshme, qoftë edukative, arsimore dhe ato publike në Japoni që është përzgjedh filmi domethënë në Venedik dhe nga ai moment, domethënë nga shtatori i vitit kaluar ne kemi prezantimin për 5 vite. Kështu që në një vend ku ndoshta kultura jonë pak ka pas prezentime, duke mos harruar një 40-50 festivale të cilat vërtet i ka pas filmi vetëm gjatë një viti. Do thonë, kështu që kemi pas vërtet një vit shumë të ngjeshur, një promovim në gjithë aspektet, qoftë ka teatri, qoftë ka festivali, ka pjesëmarrje, qoftë forma të ndryshme të pjesëmarrjes si juri apo kritikë ndërkombëtare, mirë po që ka qenë rëndësishme, ka qenë promovimi i filmit, të vlerave të filmit, si prezentim i prietimeve tona, sidomos në vitin 1999, ku filmi trajton pikrisht temën e asaj se çfarë ka ndodhur. Kështu që një nga vlerësimet ndoshta më të mëdha që ka qenë, unë kur kam qenë në Aleksandri, ka qenë një vlerësim ku ndoshta kritika, edhe pse patëm filmin Shark, që ishte fituese shumë çmimeve botënore, e cila dhe hapi festivalin me prezentimin e filmit tonë. Domethënë, veç kritika, edhe artistët, mediat u rikthyen komplet nga ajo se çfarë po ndodh me filmin tonë. Domethënë, u rikthyen tani akcentim i veçantë, gjë që vërtet ka bërë përshtypje pasi që isha vetë prezent dhe ishte nder dhe ishte krenaria asaj nëse vërtet njerëzit të cilët ndoshta nuk e njohin fare historinë tonë, se si u përkushtuan sepse hasën në diçka që vërtet ndoshta as informativisht nuk e kanë pasur në informacion. Kjo do të thotë që vërtet kjo puna jonë artistike është punë, nuk është punë vetëm me prezantimeve tona, të punëve tona artistike, krijuese personale apo edhe grupore. Po vërtet është një mision. Është një mision shumë më i thellë, në veçanti në momentin kur kemi nevojë më shumë të si shtet që të promovohemi edhe të promovojmë pikrisht vlerat tona, të cilat vërtet duhet ne ti akcentojmë ose ti prezantojmë. Se vlerat tona, sado që kemi miq e shtete, nuk kemi pas deri tash që kanë krijuar ndoshta vepra për neve, ose për figurat tona, ose për periudhat tona historike që kanë dhënë sukses, që kanë akcentuar diçka, ose që kanë realizuar diçka, po gjithmonë iniciativa duhet të vinë nga ne, nga institucionet tona së pari, të kenë një program shumë ma fat gjatë planifikimeve, e pas taj duhet të jetë edhe puna palotshme artistit, pra duhet të pranoj edhe sakrificën e vetë që të dëshmoj për historinë dhe kombin tonë. Elizabeta, kur po flasim për vlera, muzika sot, vlerë apo biznes? Varet, nuk mund tash në qovë se jam afër këtu Shabanit, cili foli për gjitha ato arritje në muzikën artistike, përkësisht muzikën klasike, mjërë absolute nuk mund të them që është biznes, sa i përket fushës artistike, përderi sa kemi njerëz, kaq shumë në numër, të cilët punojnë në baza vullnetare, marrin atë përgjegjësi kaq të madhe profesionale dhe marrin edhe çmime, pra kthehen me shpërblime të rëndësishme, që janë evidente, domethënë për vlerat e tyre. Natyrisht që kemi edhe këtë pjesën tjetër të individëve të cilët janë përgjegjës për vlerat artistike, respektivisht muzikore në këtë vend, siç është edhe kori i cili përmendi Shabani, i cili vazhdimisht po na
shpërblen edhe po na befason në kuptimin pozitiv dhe më sublim të fjales, ndërkohë që ka mënyrë absolute, është edhe ana tjetër e medaljes, kemi individ totalisht papërgjegjshëm, të cilët kanë bastarduar, le themi, këtë muzikën tonë me vlera, muzikën tonë edhe tradicionale që kemi pas, edhe që natyrisht nuk po arrin kurse si le themi të shkëputen nga ky lloj në thojza bastardimi i cili po na dëmton neve kulturalisht. Edhe profesor mentori foli për vlerat, për përgjegjësinë që kanë si aktor, për të bartë të vlera, për të bartë emrat dhe për të cilë dhe jashtë vendit emrat personaliteteve të rëndësishme, ndërkohë që po këto personalitete nga disa muzikantë, le themi jo profesionistë, në anën tjetër, le themi, denigrohen edhe domethënë marrin epitete krejtësisht tjera. Por ky mbetet një problem sërish që don kohë për ta diskutuar, për ta trajtuar, por asnjëherë nuk mund të themi me përgjegjësitë plot që ka në tifusim të gjithë, le themi, në një thes, edhe themi që domethënë ka njerëz pa përgjegjës, jo përgjegjës, edhe ka njerëz, le themi, që kanë përgjegjësi. Ne duhet bëjmë diferencën mes artistëve profesionistë. Është koha e fundit që bëjmë diferencën mes atyre që kanë studiuar për art dhe që bartin këtë përgjegjësi, e cila është etike para së gjithash, se një njeri i cili ka sakrifikuar dhe ka bërë studime në këtë fushë, ka studiuar për këtë punë, nuk mund ta denigroj artin e vet, kulturën e vet. Pra kjo është edhe një përgjegjësi, le themi, edhe intelektuale para së gjithash, por edhe pjesa tjetër të cilët për arsye komerciale, le themi, nuk kanë fare as pikë etike, as kredibiliteti për këtë punë. Por jeni ju institucionet edhe natyrisht edhe ne si kompetencë, si profesionistë, të gjithë vendi, le themi, që ka përgjegjësi dhe duhet ta bëjë diferencën mes këtyre individëve. Natyrisht ne jetojmë në një kohë demokratike, liberale, nuk mund t'ia ndalojmë as kujt as bëj një film, as të këndoj, as, por pastaj janë institucionet ato që i filtrojnë dhe merren pastaj me përfaqësimin e tyre dhe ta sa çfarë quhet vlerë dhe jo vlerë. Vetëm do sa më ndërlidh të dy tash biseduesit, profesorët. Mendoj që problemi më i madh ne është fakti që nuk ka një kritik të mirëfillt, qoftë për muzikën artistike, qoftë edhe për zhanrat tjera muzikore, pa diskutim, sepse ajo mande e filtron edhe ajo mande e qetë në pa artin e vërtet dhe të tjerët. Kështu që e bukra e krejt këtyre udhëtimeve tona jashtë, jo vetëm, nuk është ideja vetëm e garave dhe çmimeve të para, se na si popull pak kemi qef me rrëmby çmimet të para gjithmonë, ndoshta ajo që e përmendë dhe ma herët, dëshira për medalje dhe me i tregu botës se kush jemi mbas gjithë atij izolimi e kështu me radhë, po që mendoj që pjesa tjetër më e bukur e krejt kësaj është kritika e mirëfillt që në vend të tjera ekziston, e tani akoma nuk është. Gjë që po mendoj që kishte ndikuar shumë pozitivisht në zhvillimin e matutjeshëm të artit në përgjithësi. Kështu që këto garat ose këto ballafaqimet me të tjerët jashtë vendit kur na udhtojmë, na bojnë me i hap syt, edhe me pa se ku jemi ma sakt, edhe me pa se sa mirë ose sa ku qëndrojmë realisht, sepse duke qenë në një vend që është Kosova, ku krejt komplimentet janë, do më thënë, krejt komentet janë pozitive dhe komplimentet atërti nuk mundesh me e bo ma dalimin se qka është e mirë dhe qka jo e mirë. Kështu që po mendoj që kjo ishtë dash me që e një shtyllë. Me kritik për artë për kulturë meren sot individ që nuk janë për atë punë. Para pak ditë është pash në një medium të këne, një personalitet i cili kishte filluar punën e tij, domethënë sot një njerëz që diku deri në menaxhment të një institucioni mediatik s'ka rëndësi, por ta punën time kanë filluar si kritik i kulturës. Në fakt ai nuk ishte i shkolluar për atë punë dhe ai kishte krejt një profil tjetër. Kam vënë re që tek ne zakonisht gazetarët të cilët fillojnë punën e tij si gazetar e fillojnë për të shkruar, ha? Po flasim gjithmonë për gazetat, për portalet, fillojnë edhe bëjnë punën e tyre të pa rubrikat e kulturës. Disi merret kjo shpërfillet, do të thonë, sigur ajo është një segment shumë i parëndësishëm edhe pastaj për nëse flet për politikën, e për ekonominë, për drejtësinë, për tjera, duhet pastaj të jesh më i profilizuar. Kështu që këtu fillon problemi don tek vetdia, vetë institucione, por edhe individëve për të marrë përgjegjësi të tilla. Nëse ti shkruan për një koncert muzikës klasike ose për çfarë do vepre, ti duhet të kesh njohuri për atë fushë, duhet të kesh i arsimuar për atë fushë. Edhe në fushën e muzikës ka shumë drejtime dhe shumë profile që jo të gjithë mund të shkruajnë për muzikë. Pra ti mund të kesh bërë studime në muzikë deri në studime doktorale, por nuk ke kompetencë që të bësh kritik muzikore, ndërkohë që tek ne ndodh krejtësisht e kundërta. Do të thonë shkruaj njerëz krejtësisht nga profile të tjera dhe këtu është fundamenti i gjithë kësaj problematike, që sërish është tek mediat, tek edhe hallka të tjera të shoqërisë.
duhet t'i marim këto gjëra pak me seriozitet. Sikur që thash Abani, ose lavdrojmë të gjitha koncertet, ose në mënyrë generale, përderisa nuk është ashtu, përderisa s'bëjmë një diferencim, i cili duhet t'jetë profesional, atër krijohet një lloj uniformiteti edhe i vlerave, edhe ato antivlerat hyjnë aty, edhe në mënyrë të generalizuar, pastaj nuk dim as bëjmë edhe diferencë, dhe kështu e vi edhe deri te një degradim edhe i shijes në përgjithësi, sepse ne për shijen estetike flasim shumë pak në shoqëri, por ajo është diçka që gjatë gjithë jetës, dhe nëse ti nga shkollat fillore nuk e ke edukuar këtë shije të artit, kulturës, teatrit në përgjithësi, ai nuk ka se si të ketë pastaj edhe një dhe me edhe një nevoj për artin, se në fund-fundit artin nuk thuhet kot që është edhe një ushqim shpirtëror. Kështu që probleme ka shumë, se ne sonte erdhëm me fol për problemet, apo për gjëra më të bukura. Po dëgjojmë pak. Po na pritni vetëm për problemet tona. E nesër me arritjet, me të flasim edhe për gjëra të tjera të bukura, natyrisht. Arber është momenti yt. Nights in white satin, never reaching the end. Letters I'm returned, never meaning to send. Beauty I've always missed with these eyes before. Just what the truth is, I can say. I love you. Yes, I love you. Profesor, në 30 vite karrierë, rreth 30 koha, po besoj keni pasur shumë role që ju kanë përmbushur edhe si artist. Ka ndonjë rol që e veçoni, që ndoshta nëse do të ekzistonte mundësia, do ta rikthehej sërish në teatr ose nëse është ndonjë rol i filmit,
një rol që ka qenë të shta më do me thënë si për ty. E ti që është fështirë për juve artistave me ndo rolet. Po, po ashtu është, ke drejtë, sepse është fështirë me ndo. Shka këse, si cili rol e ka historinë, po. Ka gjurë më të veta, dhe tek ne artistit, e sidomos të aktorët, përdalim prej edhe profesionistë dhe tjerë që e për këtë artit, skenik dhe filmik, të ne njollat apo gjurëmet të karaktereve dhe personajëve në ambesin, në një parforme, sa do që mundohemi të kryojmë distancime, të kemi, të kalujem në personajin tjetër, por prap se prap dikun në atë në vedijen tonë, nga një dhe në pa vedijen tonë, në besin, gjurëm, kështu që ne ngarkojmë me shumë personaje. Dikun në gjendjen emocionale? Mund të ndikoj varësisht nga qëllimi i artistit. Nëse dëshiron që ta kesh si një bagazh artistik, një bagazh emocional, cila është një armë, që thujnë bërthamore artistit. Ajo është e mirë, sepse ajo dëvynë pastaj edhe për realizime tjera. Mirë po nëse merë si ngarkes, nëse merë si kushqecim, atër edhe mund është me pas, ndoshta stër ngarkesa, shumë më të mëdha. Mirë po, se përket teatrit, shfaqin shqiptari me duhet në gjepa, ka qenë një shfaqe jashtëzakonisht shumë e veçantë në regjitë i Saqosës dhe tekst i mrekullueshëm i Imer Shkrelit. Ka qenë vitet 96-97, ka qenë një kohë shumë e vështirë të realizohet. Ka qenë një nga shfaqet, ose një nga rolet, shumë dveçanta të cilat është realizuar dhe ka pas një sukses shumë të madh. Ka qenë edhe një formë e komunikimit me audiencën, ka qenë shumë e veçantë. Dhe ka lënë gjurmë, po ashtu edhe tek shikuesit në atë kohë, që ka qenë kohë pa kohë. Sepse kemi eskivuar nga këto institucionet që kanë nga njëherë edhe të dhunshme, që të devijojmë, të eskivojmë, pak a shumë të mos ndeshemi me ta, me përsëputimet artistike dhe kulturore dhe historike që na u kanë bënë atyre viteve. Ndërsa një nga shfaqet, një nga personazhet e filmave, po ashtu është Valja Çmendur, është Desha të Shodjellin, e sidomos ky film i fundit që është ende në Sofra Varrit, aty ku jam edhe në skenarist. Aty është një nga gjurmët në film që vërtet është veçuar shumë edhe në vlerësime, ndërkombëtare. Po, s'po du mi hi në hak shumë personazheve tjera dhe karaktereve tjera, janë të shumëta. Po, unë jam prej artistëve që më të vërtet kam selektu kur më një në afru ofertat, nuk kam pranu qëfar do. Do shta përshka këtë kohës të cilën e kam respektu kohën time nga njëherë shumë, dhe kur jam përkushtu, jam përkushtu. Kështu që nuk kam shku në numër apo në kuantitet, gjo që kjo ka ndikuar shumë që ta krijoj një identitet, që të në artistik, shumë i pamvarun, që nuk ka pas ndikime asë nga institucionet, asë nga format të ndryshme, asë nga fondacionet të ndryshme. Kështu që nuk ka qenë letë në gjitha këto periuda kohore, shumë të ndryshme, prej para lufte, gjatë dhe tash, të mbjetohet dhe të mbetesh në suksese dhe në vlera. Mirë po të më të drejten, me shumë bashkëpunëtor, me shumë krijues, qoftë artit skenik edhe filmik, mirë po ata të muzikës edhe të dizajnit skenik, sepse jemi arti teatror dhe filmik i afron të gjithë artistet. Në një farë forme, kemi gjithë një gjutë për bashkët, që të realizojmë ato vërtet çfarë është rëndësishme për kohën, është rëndësishme për trungun e vlerave kombëtare, sepse nga njerë këto institucionet po thirën kombëtare, mirë po kur e shën në ato programet apo që ka qenë të shumë vjeqare që ishtë dashtë me qenë, nuk korespondojnë shumë në raport me ato vlerat të zlatu një shorë në për shumë shtetet botës që kom po që programet mund t'i kene edhe në 50 vjetë. E din që ka është teatri mbretëror, e din që ka është teatri nacional, e din që ka teatri shekspirian. Kështu që nga njerë të ne, nga herë ato temat nga njerë po jenë të imponushme, varsisht për këtyne ndryshimeve tona që pikemi
zhvillimore të shtetit ton. Mirë po që në këtë problematik me këtë shtëpinë teatro filmike që kemi pasur, cila vërtet e ka pasur një pavarësi sepse vetë kemi investuar. Von nuk ka qenë një projekt, po kanë qenë afro 50 projekte teatrore. Ose janë 7 filma që kanë realizuar, që vetë kemi realizuar. Dhe kemi lënë një gjurmë, një njollë sa do të vogël, po që e ka atë ngjyrimin e vet. Kështu që te artisti është shumë e rëndësishme gjatë kohës, gjatë jetës së vet, se çka shpenzon kohë, çka selekton dhe çka angazhohet. Sepse ne mund të angazhohem në çfarë do oferte që mund ta kemi, mirë po, më mirë është të zgjidhet diçka që është e mirë dhe që ka vlerë, sepse se sa ta kemi vetëm angazhimin çfarë të ofrohet. Kështu që në këtë drejtim un kam qenë shumë strikt dhe ndoshta edhe kam pas fat pse kam qenë pse kam vepruar. Sa është e vështirë me adaptoni rol? Profesor. Ën çaj rolin mu tani mu personifikuar me ty, mu kon ti mbrana rolit. Njerëz do të thonë në rrugë me të referuar me emrin e personazhit që ti ke që ti e ke luajtur. Po është më rëndësi shumë ajo. Për shkak se nganjëherë rolet të cilat sa përket natyrës tonë janë më të afërta me natyrën tonë, ndoshta është edhe më lehtë të akseptimi i tyre dhe të propozimi dhe të realizimi profesional. Mirë po ndoshta të artistit, të aktorët shumë më provokativ është diçka që të ofrohet diçka si i natyrës së tij. Këtë ndryshe prej asaj që ti je, të që është shumë më sfiduese është e vërtetë. Ndërsa edhe për mua kanë qenë shumë sfiduese këto që kanë qenë natyrës time, sepse kanë për më adaptu rolin, për me tjerë që tojnë me ebë hakon, me të me improvizu një vizjet. Hakon të është asë mundësh me adhon asë njerë krejtë sa aktori me ndonë, artisti mirë, po në veçan ti aktori, po të është për atë anën realizuset të aktorit. Mirë po që vynë shumë ko, vynë shumë informacion edhe vynë shumë punë. Sepse forma, dhe më thonë, mënyra dhe forma dhe prova të cilën e bën aktori qoftë me regjisorin, qoftë edhe me anëtarët e ekipës tjetër është shumë e rëndësishme. Domethënë është shumë e rëndësishme edhe te regjisori se çfarë çështje ka ai në realizim të personazhit të cilin ta ka ofruar. Kuptohet edhe teksti si tekst, skenari si kur skenar, mirë, por regjisori është ai pastaj ndoshta kryesori i cili e determinon çështjen dhe konceptin e tij. Kështu që tash pastaj varet prej aktorit se çfarë punë bën, çfarë përkushtimi ka, dhe sa është luftarak, sa lufton, sa është detajist që ta realizojnë ndoshta çdo detaj. Po, sa është hulumtues në punën e tij. Kështu që sa më hulumtues, qaq më thellë është, qaq më vështirë është, mirë po edhe qaq më kreativ je dhe qaq më shumë lën edhe gjurmë. Kështu që arti skenik vërtet është arti për jetimit, është sidomos teatri, cili është i gjallë, dhe është tjetër sfida aktorit në skenë, kur je gjallë, ndryshe është dhe filmi, sa do që kemi për... Kemi është profesion i aktorit të njëjtë, dhe adon ona teknologjika, apo ona pak këtë, ona tjetër e metodës e realizimit, mirë po, une, teatri është diçka tjetër, dhe unë luftoj që teatri klasik të mbetet, teatri klasik prej Aristotelit ose prej antikitetit, deri më sot, është sfidë e madhe. Po na besoj dhe i takojmë këto treva tona dhe i takojmë kësaj kulture, këtij civilizimi. Po marr parasysh tash ato raportet me Evropën apo me botën, mirë po ne i takojmë aty antikiteti, aty në amfiteatrove antik, qoftë brenda kufive tonë të tashëm, qoftë në shtrirjen tonë kombëtare që kemi pas shumë atë gjanë. Kështu që unë besoj aty civilizimit të hershëm. Dhe ndoshta edhe kjo më ka mbajt në kondicion, po që thojnë edhe në... kam qenë... jo ndoshta në konkurencat ndërkombëtare të cilat i kom pas superior, po kur s'kam qenë inferior. Në më thonë kam shku me atë bindin e plot, vendisimin e plot, sepse pas me ka qenë një punë e madhe. Në më thonë, kur t'hysh në rengë, dush me qenë i pregatitur. Në rengë... ka dhe të papritura. Tajsonin e kanë pyt, kanë thonë pse je ka që ashë për në rengë. Thot, kur shkojnë në rengë, shkojnë në rengë, kur shkojnë në bibliotekë, shkojnë në bibliotekë. Kështu që arti kërkon shumë sfida, kërkon punë të madhe, kërkon përkushtim, kërkon sakrificë të kohës, jetës personale, private, familjare. Nëse ke ambicje, çfarë duhet i ketë një se cilë artist?
Elizabeta, the edhe ti që tash ofër të festosh 30 vjetore në karierë, ndihesh e përmbushur, e vlerësuar mjaftueshëm në punën që ke bërë në këto 30 vite, apo je shumë vetkërkuese? Po, kërkuese jam shumë, ndaj veçësime, jam gjithmonë kërkuese dhe duket sikur kjo vije edhe me moshën, sa më shumë vite që bëjmë jetë, aq më shumë jemi kërkues, sepse një vlerat edhe krijohet një lloj indiferencë pasa edhe me ato që më herët tham që janë një vlera dhe gjithmonë ke edhe një përgjegjësi profesionale. Ndërkohë sa i përket vlerësimit nga të tjerët nuk e di, nuk është se ky ka qenë ndonjëherë preokupim si thua parsori imi, sepse kur ti je kërkues për veten tënde, pastaj shpeshherë rrethanat dhe faktorët e jashtëm nuk është se kanë fort relevancë në këtë punën tonë, gjithmonë kur flasim si mësimdhënës. Por në këtë moshë unë jam shumë kërkuese ndaj atyre të cilëve unë u ligjeroj. Do të thënë ndryshon raporti. Në një moshë të re ti kërkon nga vetja që të investosh në veten tënde për të ngritur profesionalisht, për të bërë më të mirën e mundshme, ndonse kjo ngritja profesionale asnjëherë nuk ka fund. Pra ne vazhdimisht, sidomos në kohët që po jetojmë, arsimi është një proces dinamik dhe ka vazhdimisht kërkesa, ka domethënë punë për të bërë shumë, por tek studentat po, pa diskutim që jam kërkuese, aq më tepër në këto vitet e fundit ka një humbje motivimi, siç e dim gjithë, nga ana e studentëve, kohëve të fundit, viteve të fundit lexuam edhe që numri i studentëve është edhe në rënje. Edhe kjo është vërtet shqetësuese. Un kam një prirje që të shoh, mendoj për te kësaj, të shoh se çfarë duhet bëjmë ne si universitete, të shohim, të krijojmë politika që të mendojmë për le të themi së pari për motivimin e këtyre, çfarë ndodh. Humbja e motivimit sigurisht nuk lind vetëm nga faktorët e brendshëm në universitet, lind edhe nga faktorët social, ekonomik, dhe unë mendoj që ne si shoqëri duhet kemi përgjegjësi të mëdha, shohim se si të kthehemi në gjendjen që kemi qenë dikur. Dikur universiteti ka pas, le të themi, një status krejt tjetër, sot ka një status krejtësisht të ndryshëm, të kundërt nga ajo që ka pas. Shohim një tendencë shumë të madhe të ambicieve të rive për të ikë jashtë vendit, edhe kjo është një preokupim shumë i madh, unë mendoj kohëve të fundit me të cilët jemi preokupuar. Unë pash në disa departamente që numri i studentëve ka arritur edhe vetëm deri në 6, edhe absolutisht unë mendoj që si shoqëri duhet ta mendojmë, të krijojmë politika urgjente për pasi si të ndihmojmë këtyre rrive. Sigurisht ka mungesë perspektive, janë ato aspektet politike, ekonomike, punësimi mbetet një aspekt shumë problematik, kështu që nuk është gjithmonë çështja e universitetit, sa është e politikat e hartimit, edhe mendoj që ky është ai preokupimi që duhet ta mendojmë. Prandaj, sikur e thash, me kalimin e viteve, sa më shumë që je edhe brenda kësaj pune, shikon në mënyrë globale, domethënë mendon në perspektivë dhe mendon për të tjerët, por jo shumë edhe për veten tënde. Sigurisht pastaj avancimi profesional mbetet gjithmonë një ambicie e secilit profesor, jo për veten, por për të tjerët, sepse kjo pastaj konvergjon edhe me raportin me studentët, është cilësia në arsim është shumë e rëndësishme. Për të pasur sot tri të edukuar mirë, duhet kemi edhe mësimdhënës nëse edukuar mirë para së gjithash, për të pasur një shoqëri të edukuar mirë, duhet kemi edhe një politikë të edukuar e të kulturuar mirë, gjë që her pas here nuk është se gjithmonë po e shohim ashtu siç duam ne. Elizabeta, në YouTube e ke një këngë të performuar në mënyrë maestrale të Liliana Shavollit. A kështë e mujtë një piesë pak të strofën e refrenit në këmbë që thash. Unë e këndoj me shumë kënaqësi, por sikur ta dija vetëm cila është ajo, e di se kam kënduar një këngë. Edhe në fakt ka qenë jo, në fakt e di se ka qenë një përvjetor i Liliana Çavollit. Nuk kujtohet titulli i këngës, po. Ka qenë kërkesë të dua, të dua na thot regjia. Por ajo ka qenë një artiste, një interprete që unë kam vlerësuar shumë edhe ma pa të bërë si ftesë, le të themi personale që ta këndoj, e mbaj mend me piano më duket. Po, patjetër. Tash më kujtohet në teatr ka qenë një lloj prezantimi për përvjetorin e saj. Por saktisht kënga se ka shumë vite. Të dua po më duket. Regjia po na bën me dije. Kënga e këtij kocë duket. Po. Në fakt nuk kujtohet edhe teksti sakt, por është një kompozim i kompozitorit Akil Koci, që Liliana si duket e ka kënduar në moshën e saj më të re dhe pa ta performuar në teatr me piano, po gjithsesi faleminderit që ma kujtua, sepse është këngë shumë e bukur. A ndihesh më mirë kur performon apo ligjeron?
ku ligjëroj. Ku ligjëroj. Pa diskutim ku ligjëroj. Ajo është profesioni im për cilin jam edukuar, pastaj kënga mbetet një pasion im i përjetshëm, do ta kem gjithmonë, e plotëson atë mozaikun tim të brendshëm, sikur të mos ekzistonte ajo nuk do të isha edhe kjo që jam. Këngën e kam pasion shpirtëror, e cila më plotëson edhe këndoj çdo ditë, por këndoj për veten time, nuk është kështu që edhe me skofjarët un kam pas një do të thonë është një sikur e dini një formacion i muzikës qytetare, me cilë shumë rrallë performojmë, shumë rrallë kemi aktivitete, por ato janë sa për të mos e haruar muzikën e lehtë, muzikën qytetare, por unë në fakt jam edhe kantautore, kështu që interpretimi është pjesë e pandashme dhe krijtarisë ime. Unë kam kompozuar me dhjetra e mos thëmë, nuk e di, ndoshta ka dhe për cincën e një cindë më tepër ndoshta këngë, por nuk e di as vetë sa, duhet ndoshta në një tardë me t'ulem, t'im blevë, kjo është edhe një kërkesë, e themi edhe shumë njerëzve të mi, miqve të mi, që gjithë më tepër po ma kërkojnë, që në një periudhë ku do t'je ma e lirë, me siguri se do t'a bëjë, edhe atë do t'im blevë të gjitha këto, edhe pse jo le t'mbetë ndiku në arkiva. Por unë kam kënduar dhe si fmi, kam udhëhequr më emisione fmiësh, këtu pikrisht në këtë televizion, unë jam rritë në këto oborë, këto afër kam pas shtëpinë e gjyshesime dhe raportin me median, me komunikimin e kam pas shumë për zemër gjithmonë. Edhe mbaj mend emisionet e fëmijëve ndikuar në radio televizionin e Prishtinës, çdo javë kam qenë, kam kënduar, kam luajtur në instrument, kështu që këtu vërtet ndihem si shtëpinë time, bile edhe kur hyra më herët ajo nostalgjia më një herë filloi punoj, kështu që është emocionuese gjithmonë. Ne shkojmë kudo në televizion, por kur vim këtu e kemi një emocion të cilës tjetër. Me që folë për pasionet, e di që ki një dashurit veçan për ti ngullin e shiut. E vërtet. Pse, prej nga kjo. Bile se dhe gjumin e bën me ti ngullin e shiut. është e vërtet, po. Dhe me thënë, thashë, unë e përtej më shumë se sa që e dashurajt. Me thënë, shiut e dashuroj vjeshtëm dhe gjithka që është sinonim i shiut, unë e adhuroj shumë. Nuk e di nëse kjo është gjithka e lindur, dikush e lidh me natyre romantike, me... nuk e di nështë a introverte, jam pak si natyre, më pëlqenjë këtë ambjentet pak sa më, e cemi ku mund të reflektosh më shumë, nuk e di. Por një shkrimtar izraelit, më kujtu ata që është Amosoz, i lindur në Izraeli, do me thonë një njëri jarëzakonshëm, cilin e dashurojt me dhe përveç qenit shkrimtar, një njëri shumë i thela, i thotë që kur bje shi, natyra është më femrore. Është një frazë jarëzakonisht e bukur, do me thonë, duhet jesh një njëri jarëzakonshëm të ata përkufizosh këtë nduke, duket shumë e thjesht, por që ka shumë pesh, edhe ai kështu e sheh, kështu e përjeton, ai ka jetuar për vetën e tij në shkretir, ku atje gjatë gjithë jetës tij ka pasur vetëm 20 ditë shi në atë vend, por që për shiun ai shkruan shumë, flet shumë, edhe si duket unë di që ka pak njerëz që e duan shi, por kjo është diçka e brendshme, e cila ndoshta është e vështirë ta përkufizoj. Por në çdo krijtari time ose tekst ose këngë ose sa që ulem, shiu është pjesë e pashmangshme e krijtarisë sime. Shi kur binte në Prishtinë, gjithë shumë këngë që i kanë qëndru dhe i kanë rezistu kohës, dysi lidhen me shiu. E vërtet, po, ku të imë shta kriju se t'janë, shtu pak sa më romantik, nuk e dija janë gjithë, për... Arber, a dhe na e kanë për shiun? Dhe të ngrohan gjirën ti, kur si bluma nga shiu i verës, ustrehuam në në qati, shiu i verës flok miragu, dhe të mbust milagë ti. Sa shumë të doja, vetëm kur dëshe, t'lutën mos ndaloshi. Shiu i verës, shingro t'i dashuris, ma kujton atë pudhjen në qati. Jo, në lutën tënde, aq të mbële të gjoj, t'lutën mjerë, mos ndaloshi. Shaban, po, kompozitor shqiptar, dhe Prince, për shembull, për Pëmrejnë, është një këngë, një hit i jashtëzakonshëm. Piktura, skulptura, ka krijtari të gjitha fushave të cilët, artistë të cilët e kam pasë, të më thënë, pasion dhe dashuri shiu. E nga të smove, Arbin, Pearl Parade, a dhe në këngën? No man who calls you any sorrow, no man who calls you any pain. Only one time wanna see you laughing.
me Bonovoxin, që është fenomenale, me Princin, me dy këngëtar që ja dhuroj unë, kështu që... Plus emri në arbor si djali im, të dy të kemi, unë sot mes shumë familjar. Shaban, sa jetohet dinjitetshëm në punën që ti e bën, edhe respektohet puna që e bëni ju? Qenëri pjesë e Filharmonisë së Kosovës. Se nga njerë thënë jo, për këto këngë nuk është shkoj njerës mi dëgju. Do thënë, nuk jemi shumë familiarizu me këtë pjesën. Mendoj që mira kreksoj është që nga vitin e vetë, interesimi njerëzve dhe ardashtëve porritet, edhe vedisimi, sigurisht edhe mediat kanë bërë punën e tyre pa diskutim, në informimin edhe në plasimin gjithmonë të këtyre eventeve kulturore, qoftë Filharmonisë së Kosovës, po edhe të tjera evente artistike, të muzikës serioze, në fakt. Kështu që kjo është një gjë e mirë që po ndodhë dhe neve nga bëm pa diskutime undi shumë mirë edhe sepse ajo është ngrëtësie që nuk blehet me pare, kur është një numër të madh njerëzve të interesum për koncertet tona, fatkeqësisht nuk kemi një salë e cila i plëtson këto kapacitete dhe nevoja dhe qoftë artistëve, qoftë edhe të publikut këtë rast. Kështu që kjo mbetet një barë shumë e madhe. Dhe gjithmonë kjo temë hapet kur janë zgjedhjet. Gjithmonë për po edhe mandej shuhet me zgjedhjet. Me zgjedhjet. Kështu që fatkeqësisht me rezultatin si del që aty mbyllet. Fatkeqësisht na sado që po mundohemi me i dhoni kaje shumë pozitive bisedës pra po lidhemi tek problemet të shumë që i kemi. Që nuk janë në dorën tonë. Kjo na bën pa diskutim edhe më të vështirë punën tonë, përveç të tjerave sfida që i kemi si artistë që përmendën më herët, përgatitja, provat, e ballafaçimi me skenën, e programi, e këtë ato, është një pjesë shumë e rëndësishme edhe infrastruktura në këtë rast. Por që sa jetohet dinjitetshëm, unë kam fatin që jam pjesë e korit të Filharmonisë së Kosovës prej vitesh edhe sigurisht e kam një mbështetje financiare dhe domethënë që nuk është ndoshta mjaftueshme për punën që bëhet, por prapse prap përdallim prej shumë të tjerëve që më ndërlidhen më herët tek tematika që diskutuam me talentet e këtij vendi që na njohin plot bashkë, këngëtar, zonat mrekullueshme, instrumentist, të cilët nuk janë më pjesë e skenës muzikore për shkak të këtyre problematikave që janë në vendin tonë, sepse përveç zbulimit të talentëve e shkollimit të tyre, normalisht duhet edhe një metod e mbajtjes së tyre në jetë, sepse na jetojmë, na e kemi profesionet dhe na jetojmë prej kësaj. Nuk është që e kemi një hobi që e bëjmë her pas here dhe paguemi, s'paguemi, pak rëndësi ka. Kështu që, po, Filharmonia Kosovës e ka një reputacion, pa diskutim, ka një vlerë shumë të madhe në formimin e saj prej vitesh. Ka një trupë mirë. Edhe, po, sigurisht që njerës edhe, do më thonë, vlerësojnë për faktin që e pjesë e Filharmonisë e kështu me radhë, por që mbetet shumë të punohet në drejtimin e infrastrukturës, në drejtimin në pjesën tjetër që pa diskutim ndikon drejt për drejt edhe në performanca tona, në koncertet tona. Ta zëm, nëse flasim për korin e Filharmonisë, një koncert a capella, do më thonë pa për cilë e instrumentale, ai nuk mund të realizohet kudo dhe në qëfar do kushtë, në qëfar do rrethana. Kështu që ta zomna e vetëmja ambient i përshtachëm për neve është isha shëndo, që ka një akustik gogjat mirë, po që është shumë e vogël për kërkesat mas pari vetë korit, që është një numër shumë i madhe antarve. Kështu që këto janë specifike dhe nuk mund të thuhet që mund të performoni me një salë ku do, që është sala kuqe, që është fatmirësisht që e kemi, por që nuk është... është veçaja. Nuk është as pak e adekuate, nuk është as pak profesionale. Vetëm ajo që është interesante me ndërlidh me Shabanin, për shembull, kur po flasim për korin e Filharmonisë dhe këto institucione të cilat janë shtetërore, po i referohemi zakonisht problemeve infrastrukturore. Ndërkohë që buxheti kuptohet ato financohen nga buxheti shtetëror. Por ndërkohë kori si Parantum, i cili po sjell çmime jashtëzakonisht të mëdha dhe të rëndësishme për ne, ai punon në baza vullnetare. E kjo ka një diskrepancë shumë të madhe këtu, pra kjo është paradoksale. Kështu që ne duhet kuptojmë që duhet mbështetur edhe skenën e pavarur, sidomos, do të thonë aktivitete të tilla sikur që është edhe ky kori që do të thonë është jashtëzakonshëm për momentin. Kështu që infrastruktura po mbetet problem, po ashtu mbetet problem edhe sfidë në të ardhmen që të mbështeten edhe iniciativa sikur këto, sepse unë kam shumë frikë që edhe ky kor ose ngjashme si këto me kalimin e kohës mund edhe të shuhen, dhe zoti mos të ndodhë ashtu, por
është gjithmonë në rrezik, pra ne duhet ta mendojmë edhe këtë, t'i stimulojmë, t'i motivojmë njerëzit që të punojnë. Shpeshherë këto fonde dhe destinojnë mirë të gabuar, kjo ka ndodhur prej vitesh, por është shumë e rëndësishme që mënyrë adekuate t'i mbështesin aty ku duhet. Ajo që më shqetëson me ndërlidh është që, domethënë, krejt sfida dhe barra e artistëve sikur me një anohet, edhe mande institucionet i hapin sy kur këta individ apo këto grupe artistësh kanë një sukses botëror. Atëherë mendoj që është shumë vonë, sepse problemi më i madh ka qenë rruga deri aty, sepse edhe kori si para ndëm tashmë ka disa çmime ndërkombëtare, po derisa ka mbri aty sigurisht ka pas një rrugë goxha të vështirë, domethënë të formimit si kar, sepse kori nuk bëhet brenda ditës, kërkon një kohë më të gjatë të formimit dhe të tinglimit edhe punë intensive kështu më radh. E mund pengon shumë kjo mandej kur lav dhe të mundon të mirën në krah të artistëve të mirë, të cilët po bojnë pa mundurën për me të realisht, në duke të është një fenomen që ndodhë në se cilin dika segment. Duhet me shkëllqy për te kufive, për me pas vëmendjen. Të ma vëmendjen këtu, ma dhe në vendin tamë. A e ndjeni këto edhe në aktrim, edhe të filmi, teatri? Është plotësisht e vërtetë. Nuk do të isha lidh dhe për shkak të gjendjes aktuale të artit, shoqënim tonë që na duhet ta themi ashtu çfarë është, jo si problem, po si ngjarje që vërtet po ndodh, si një e vërtetë. Churchilli kur është pyet prej ministrit gjatë luftës së dytë botënore, kur është pyet prej ministrit të mbrojtjes se në cilin ministri po e zvogëlojmë buxhetin, që ta forcojmë Ministrinë e Mbrojtjes, edhe pyetja është për Ministrinë e Kulturës dhe të Artit. Thotë, mjafton ndoshta 1% për këtyn e ministrive tjera që të shtohet buxheti në mbrojtje. Thotë, atëherë, nëse ne zvogëlojmë në artën kulturë, pse po luftojmë? Unë është një përgjigje dhe një pyetje e jashtëzakonshme edhe momenti tonë se ku po jetojmë, që shpojetojmë, sepse fatkeqësisht, për shembull, në shtetin tonë, edhe ajo po ndodh, nuk është që po kemi disa përmirësime, po ndodh që faktikisht është marrë arti dhe kultura si diçka mëshiruese, si diçka që duhet të plotësohet masit kryen gjitha drejtimet tjera jetësore apo kështu që arti dhe kultura është diçka mase nevojshme. Ne ende dim vetëm historinë e popullit gjerman me pasojët e luftës, se qësh kanë vepru, që kanë vepru dhe qësh janë orientu dhe rime tani. Endi i kanë politikat e zhvillimit të artit që të mund të rehabilitohen, pikrisht për shkak të nxitjes së luftës dhe realizimit të luftrave që kanë pasë në sidomos në luftën e dytë botënore. Kështu që ne duhet marim nga njëherë përvoja, është fjala për institucionet udhëhecëse, drejtuese dhe të shtetit, po ashtu, që mos ta bëjmë lojen e presidentit, atë kryeministit, apo të ministrit, ta bëjmë lojen si lojë, sepse unë jam tashti në funksion, mirë po të vërtet të jemi si administratora, po të jemi ata punëtorë të matë mëdhej, që ta zhvillojmë artin dhe kulturën, sepse ajo është një farforme dhe ushqimi shpirtëror i popullit, sepse nëse ne e ngulfasim në një farforme, ose nuk ja dhojmë vlerën aty ku e ka, faktikisht ne e kemi vra, e kemi hull si diçka të panevojshme, ose si diçka sekundare, ose terciare. Arti është shumë i rëndësishëm, një, sikur se pushimi gojës, ashtu është i nevojshëm, prandaj në një farforme është prolongu, prandaj edhe kemi këso problemet më dhaja. Nuk është arti vetëm një projekt të realizuar. Më dhënë është një plan shumë, që thëjnë, ma i shtresum, ma i realizum, ma i planifikum për ekspertëve. Pra duhet institucionet që të vërtet të zjedhin ekspertë, të cilët vërtet e meritojnë dhe e din, dhe mund të ndimojnë edhe shtetin edhe institucionet. Pra e jo nga njerë ne të bim si pjesë, do shta vetë me tënë këtë përvoj që kemi, nga njerë bim pjesë e komisioneve të ndryshme, në qendra tona, qoftë teatrore apo filmike, bjen në pozita jo të lakmueshme, sepse në pjesë të komisioneve mund të jenë edhe njerëz të cilët vërtet nuk janë kompetent as për me
testu me, me ato se çfar ti do në më ofru. Kështu që në këtë aspekt, shteti, besoj shtyllat kryesore shtetërore, duhet mendojnë shumë a shumë që arti të kultivohet dhe të jetë bazë e zhvillimeve vazhdimisht me shoqërinë, jo ku maskuar apo se një projekt të ndër që hipet, që hipet artisteve nga njëra. Vazhdo këtu ku e la, do me thonë që është që ne do të punojmë pi edukime në artit, do kjo njës nga fëmiria. Do thonë përsëri këthejemi problemet të shkollave. Arti është diçka që edukohet, arti kultivohet, pra nuk është një proces autonom brenda natës që ti brenda natës mund krijosh një shije estetike, domethënë me vlerat të larta, ose ta pëlqesh teatrin ose një operë ose një koncert muzikës artistike ose çfarë do muzike. Domethënë ne duhet të investojmë shumë në arsimin e ulët, në arsimin e mesëm në mënyrë që ta kultivojmë këtë shije. Prandaj ne sot kemi këto probleme. Domthon probleme që aktualisht i kemi përveç këtyre infrastrukturore, buxheteve kështu me radhë, është edhe vedia. E vedia kultivohet nga fëmiria. Pra nëse ne këtë vedie nuk e kultivojmë nga fëmiria, ne këto probleme do t'i kemi edhe me dhjetra vite përpara. Kështu që duhet kthehemi dhe të mendojmë nga gjeneza. Domthon arti kultivohet në fëmiri. Kjo nis me shkollat, unë shoh probleme në shkollat fillore me arte trajtohen në mënyrë krejtësisht shpërfillse. Madje milion zakonisht në fund orëve ose nuk mbahen orët ose keni muzikë, do të thonë shpërfillet totalisht, ashtu siç ndodh shpesh edhe me lëndët e edukatës fizike, ndërkohë që sepse mendojnë që arti ka vetëm karakter argëtues. Për shembull, shkojnë koncerte ose edhe në teatr pra sër vetëm për t'u argëtuar. Mirë, ne duhet të kuptojmë që ai ka dhe dimensione tjera, ka dhe karakterin edukativ, edhe njohës, edhe shumë dimensione tjera. Edhe katarsis, aspekt shpirtëror, si thotë edhe Aristoteli, këto janë disa dimensione që arti i ka. Ndërkohë që ne kemi një vedije shumë të prapambetur, vjen keq ta them, por ky është një realitet në shumicë rastesh, sepse muzikës për shembull i japim vetëm dimension argëtues. Dhe përderisa e kemi këtë ide, ne do të kemi shumë probleme. Ne edhe në kurikulat shkollat tona, muzikën e kemi të në lëndën e muzikës, aty duhet parashihet edhe aspekti edhe kombëtarë, pra vedia, kuptimin e identitetit, kush jemi ne, çfarë jemi ne, çfarë është muzika jonë tradicionale, pastaj historia, pastaj shumë aspekte tjera, por që ne mendojmë dhe marrim ashtu sa është vetëm për arkëtim. Pra ndaj edhe ajo që thash më herë, duhet në gjithë puna ime studimore që lidhet në këtë libër, është mbi kompetencat e mësimdhënëse, për të bërë një punë profesionale me fëmijët, e para një mësimdhënës duhet jetë i përgatitur edhe kompetent për ta bërë këtë punë në fushën e artit. Nuk ka shanse që dikush ka përfunduar edukimin fillore dhe të mesëm kur ai bëhet një rritur, një adult, ta një artin, ta një teatrin, ta një kinematografin, domethënë në mënyrë krejt periferike. Pra ne duhet kuptojmë që gjërat artin duhet ta kultivojmë dhe ta njohim në esencën, në thelbin e vet. Edhe ajo pastaj bëhet nevojë, bëhet kërkesë. Kështu që këto probleme janë gjenezën e kanë këtu, mendoj unë. Në këto momente do të shkëputemi vetëm për pak nga studio, për ta ndjekur një kronikë, siç e tham në fillim të emisionit, vazhdimisht në programin veror ju kemi sjellur vendet bukura që ja vlen të vizitohen jo vetëm në Kosovë, por edhe Shqipëri. Sonte do të ndjekim një kronikë e cila na sjell bukuritë e Zvërnecit, një vend pak larg kilometra nga qyteti i bukur i Vlorës në Shqipëri. E ndjekim bashkë dhe kthehemi për të vazhduar me pyetjet nga vazo.
jemi sërish bashkë dhe jemi realisht në pjesën e fundit bisedes me mysafirët që i kishim të ftuar sonte. Në kuadër të kësaj pjese kemi mendu një rubrikë e cila titullohet Pyet e veten. Në vazo janë disa pyetje të përgjithshme ose profesionale varësisht se çfarë do t'ju bie. Do t'i zgjedhni nga dy, do t'i lexoni vet edhe do të përgjigjeni. Po, po fillojmë me Elizabetën me sinë se kemi ardhur. Ta marrun vet apo si? Po, mundesh me aftu. A do të përgjigjemi me të tre në një pyetje? Jo, jo, jo. Se cili për cili veshë vesh. Çfarë veta? Po, sa bukur. Kush është autori i pyetjeve apo është redaksia? Atëherë pyetja e bukur e imja është, nëse do të duhet të zgjidhje dy persona të cilëve do t'ua dedikoje suksesin e karrierës tënde, kush janë ata? Këta dy persona, pa pikën e diskutimit, janë dy fëmijët e mi, të jashtëzakonshëm, dy dritat e mi të syrit, Sara dhe Arbri, të cilët më kanë mbështet gjatë gjithë jetës sime, më kanë inkurajuar, më kanë motivuar, edhe sot e asaj ditë mbesin motivi dhe shtysa kryesore në jetën time për gjithçka që unë bëj të mirë në këtë jetë. Sara dhe Arbri kanë vjuar studimet e tyre në Finland, kanë përfunduar studimet e tyre atje dhe më pas kanë vazhduar në Suedi. Sara atje jeton, punon dhe është në përfundim të studimeve postdiplomike, ndërkohë që dhe Arbri tani po shkon atje, është pranuar edhe janë pjesa më e rëndësishme dhe jam nëna më krenare në botë që i kam. Janë motivi im për gjithçka në jetë, kështu që Sara Arbër, ja këtu, mami u do, pa fund. Arbër e ka shumë emrin e bukur, asë. Unë ja kam dhënë këtë emër, kështu që janë tjerë zakonshëm. Si për zonan që fëmijët e ty mund t'jenë, por unë i kam motive dhe frymëzim për gjithçka një, faleminderit shumë. Edhe pyetja e dytë për Elizabetën, po dy. Qëta pëmdo këtë e këmë bëhone? E po shumë bukur edhe kjo. Qëfar të kanë mësuar vitet dhe jeta? Që kjo është e jam, ja, po. Dakord. Sigurisht në një moshtë mesme, kur arrim, si kur që jam unë, tash unë e po e thëmë edhe moshën se kam fare kompleks, unë kam lidhë me 17 qeshor vitit 73, edhe i kam bush në këtë qeshor 50 vite jetë. Sigurisht që në këtë jetë, jeta ka dhe ato ulljet e ngritjet e saja, edhe ajo që e bën njeriu, do të thonë që na bën të kuptojmë nga jeta, është arrim balanset në jetë. Gjithçka mbaret nga synimet dhe objektivat që individet kanë jetën e tyre, personat kanë jetën e tyre. Shpeshherë disa mendojnë që suksesi është relativ, arritjet janë relative. E para janë shumë individuale, janë personale, por ne jemi mësuar si shoqëri që të kërkojmë një model tek tjetri. Modelet duhet i gjejmë së pari tek vetja jonë, sepse edhe kapacitetet tona profesionale, intelektuale, sociale ndryshojnë nga të tjerat. Jo domosdoshmërisht diçka që unë soj sukses mund tjetë për dikë tjetër dhe anasjeltas. Në këto vite që kam jetuar, dhe me thonë deri sot, pyetja ishte qëfar ka mësuar që të ruaj ekuilibra të njetë mes profesionit, familjes, por dhe të kuptoj të gjej, si që thash në fillim të emisionit, djelin brenda vetës. Atë kam mësuar ta gjej kudo, ta kërkoj kudo, ne duhet ta kërkojmë, dhe me thonë vetën tonë, dhe të balansojmë këto dimensione tjetës. Në qoftë se diçka më bënd t'jem e lumëtur, më bënd t'jem krenare, është kriteri trashëgimtarit. Kam qenë edhe si vajzëri gjithmonë e dedikuar që t'kem fëmi, kam dashur t'kem fëmi. Kjo është pjesa më e lumëtur e jetësime. Pasaj karjera, profesioni janë ato që na plëcojnë, na bënd të ndjehemi mirë, për të qenit nën, për mua është pjesa më sublime dhe pak rahasushme me gjithçka që mund ta paramendoj në jetë. Fantastike. Profesor? Po. Koha për ty? Po, ti nga këtu jashtë? Po. Po, jashtë. Mundemi me afru, po. Qëta ka shu e këzona, prof? Kur ishte hera fundit që dikush të tha, jam krenar me ty. Po. Të thuhet shpesh, sepse fatkeqësisht rral, u a themi njerëzve, tonë të afër, të dashur, ata që i vlerësojmë? Është më rëndësishëm në jetë që pos nëse edukon dika që ne kemi
edhe profesion edhe mision si profesor, po dhe në një farë forme ne kemi edhe një përvoj jetësore me fëmijët tonë. Me fëmijët tonë të cilët vërtete janë ata që i shohim krahas profesionit ose edhe para profesionit, krahas ambicjeve dhe para ambicjeve dhe gjithçka që është që vërtet është arrit diçka që është konkrete, që qëndron. Përhershëm janë fëmijët. Edhe është familja. Kështu që nuk është lehtë ti jesh edhe një krijues, ti jesh edhe një artist, të kesh edhe aspirata dhe qëllime, po të njëjtën kohë të krijosh edhe një familje ose të krijosh fëmijë të cilën ti ndoshta që ashtu do të kishe pas dëshirë të kesh. Unë këtë e kam arrit kryesisht me bashortën time me Flancën, ku kemi tre fëmijët, Mirakun, Mrikën dhe Miranin, që po thuj si kemi në artë, Mirakun, regjisor filmit, dizajnere modës është Mrika dhe në turizm e kemi Miranin. Këta janë ata që na u kanë bo shokë dhe ata që janë mësafërmi me neve dhe që nga njerë hasim edhe me kritika me ta, po, nga njerë hasim që lufti gjeneratave, po nga njëherë që fjallët më të amla dhe më të mira i kemi prej tyre. Kështu që kur e shohin punën time, ndoshta që kom bërë shumë dhe kom sakrifiku shumë për punën profesionale, i kom tash një rritë dhe pisho që i kom krahë, i kom ofër, po të afrojnë një ngushëllim, po të afrojnë një afërsi, po të afrojnë, ndoshta po të afrojnë edhe një shtytje, ndoshta edhe një hapë për para. Edhe në format më të ndryshme edhe më të afërta i kam prej tyre. Më thonë, jemi krenarë me ty, edhe pse nga njëherë kjo jemi krenarë me ty, nga njëherë është edhe kur hym edhe në konfliktet, mendimeve të kohës të gjeneratave, sepse ne luftojmë që ata të vazhdojnë rrugtimin tonë, format e reja të jetës të ofrojnë diçka tjetër. Të unë qëfar, unë kom pasë, qëka jënë, akordu me mu ose pse jënë krenarës pas shumë të mu, ka qenë idealizmi madhë që kom pasë për jetën, për profesionin, sepse kam qenë vërtet idealist shumë i madhë dhe jam idealist shumë i madhë. Edhe si humanist, po edhe si artist, si kërkur krijues. Kështu që kjo fjali është e bukur sepse shumë shpesh përsëritet, krahas edhe mos pajtimeve që i kemi dhe luftës që i kemi për të mirë, mirë po që fatlumnisht kanë marrë një orientim, një drejtim qysh në këtë moshën e re dhe një vedisim, jashtë zakonishumë, që me ditë prindi qëfar po ju afron, qëka po ju afron dhe sa ka vlerë prindi për ta në këtë kohë, për shkak se edhe unë kam qenë i lidhën shumë me prindrit e mi, edhe ata dytë kanë qenë mësus, dhe unë kam qenë krenar me ta, sepse kanë qenë po ashtu idealista, dhe ai idealizm po ashtu kam mbet në një farë formë, nuk kam mujtë në të shkëputëm asë një herë prej ati idealizmi. Kështu që unë përbësoj që kjo ma e bukra për thuhet prej njerëzve që të njohin mësë shumë ti. E nga njerë ata që jenë mësë shumë ti, ke ata që i ke gjithmonë ofër, ashtu që ishe edhe thatë shumë bukur për fëmijët të që i patët. Edhe pyetja e dytë, profesor? Hajde. Kur nuk je duke punuar, çfarë të përmbush? Redaksia e mirë, jeni. Redaksia e mirë, pyetjet e mira, shumë bukura dhe shumë qëndrueshme. Ne, artistët nga njerë, thujem, po shkojmë pushime. Nuk ka pushime, është problemi i njërës, formës, metodës të cilën e kemi. Nuk kemi në orën 4 me mbyllë zyren apo punën dhe jo. Nuk përfundon punën me orarë, po. E kemi një punë pa orarë. Kështu që nga njëherë është problem me gjithë kohën e lirë që t'ja kushtosh vetës, më thonë, e tash ta kom atë kohët lirë sepse po m'vynë edhe për një refresh, po m'vynë edhe për një po inspirim, për një motivim, për një nëzitje, për një fuqi edhe matë madhe. Jo, nuk ndodhë. Tek unën nuk ndodhë. Unë e kam punën pasion, e
ka. Nuk ka rast që shkëputesh prej aktrimit, punës për Absolutisht jo. Jam pjesë të cilën atë sa punoj si aktor, mandje si koncept regjisorial që po ashtu ku jam, e angazhoj vetë vetën shumë më shumë. Po ashtu si skenarist dhe dramaturg, në anën tjetër punoj shumë edhe në përponimin e programeve për student, në format e syllabusve të cilën kemi punu, sepse shumë angazhimi që kom pas, krasë angazhimeve profesionale kom pas edhe shumë ligjërime në përbot, Kështu që një farforme e ke edhe atë model të punës, më thonë nuk mund është më shkëput për asë një moment dhe nuk kemi orar ditor ose të mbramis, sepse ndoshta nga njëherë në shëqërin që e kam një shëqëri shumë të mirë, ku ko paskohet të akohemi, ndoshta është ajo që përmbushemi shumë dhe janë përthujse jo të profesionit të gjithë, von janë disa dhe jashtë profesionit që ndjehem më së miri sepse atëherë veç fillojmë ta shijojmë jetën tamam një jetë normale çfarë është dashur ta ketë secili njeri. Kështu që në këtë aspekt po them nuk e kemi atë komoditetin një pauzës apo një shijimi të jetës pak më ndryshe. Ndoshta vetë natyra ime ka qenë e tillë, përkushtimi ka qenë i tillë. Po, s'do të thotë kjo që është e mirë. Kjo është në vetë, më thonë, natyrës time, inercionit tem që të cilën e kom pas, dhe e njo, dhe më thonë, e njo vetë vetën shumë mirë që është funksionoj, dhe mirë po që kam përmbush krahas edhe punës, po edhe në momentet kur nuk kemi punë praktike, është dashunia madhe që kam për njerëzit, për mesazhet, që ti them, që t'ja u afroj njerëzve, kjo mu ka lidhë pastaj edhe në format të ndryshme interpretative, artistike, sepse një farë forme kur e ke këto, si kur pasion edhe mision, atëre arti ta afron atë mundësi. Kështu që gjithmonë një mundu ta promovoj në format më të ndryshme misionin dhe mesazhin njerëzor, ato vërtet se çfarë mendojon. Kështu që ndoshta që ato pak hapsinat e vogla, çfarë i kemi, ndoshta i kam e marrë si konkluzione se çka t'ju afroj njerëzimit. Faleminderit profesor. Faleminderit shumë. Shabi, juve. Po. Po, për ty. Të shohim çka ka mbet. Më shumë pyetjet më të vështira. Leja ty, po, vazhdo të sa më le, po. Çka? Po. Si po, alias. Hajde. Çka ke dal? Vendimi më i vështirë që e keni marrë në jetë, edhe a u pendove, po thot pyetja. Në dhe kësi jam njerini. Njëtë normalisht shpesh nga duhet me marrë vendime transishme qoftë njëtën personale, qoftë në ato profesionale. Unë kësha dash me këty në kontekstin pozitiv, këjtë pytjen, sepse ndoshta... Po, t'i kresht. ndoshta, sepse unë kam studiu për solo këndim, dhe më të masaksisht për muzikën operistike masakt, por që fatkecisht e ne nuk ka kushte të ushtrimit të këti profesioni, tek vonë ka fillu tash. Si pasoj kësajnë kam fillu të këndoj në korin e filharmonisë, nga njerë si solist, nga njerë si solist dytësor, kështë më ratë. Por që po du me orientu pytjen me qëllim andej, do më thonë me një vendim që në ka marrë, do më thonë me realizu andrën tem, mas shumë viteve, do më thonë si solo këngëtar, për me e, do më thonë me interpretu një rol operistik, që më da mundësia për herë të parë në produksionin që më bajt vitin e kalum, La Traviata e Verdit, dhe ka qenë një vendim që unë normalisht është dashë me ndohem disa herë, sepse opera është një produksion shumë i madhë, dhe kërkon një impenjim shumë të madhë, e për mu si këngëtar i ri pa përvojë operistike, skenike, do më thonë ka qenë një vendim goxha i vështirë, me umarë, por që nuk jam pendu, sepse ka rezultu të jetë një produksion shumë i mirë, pak të në kështu kanë thonë njerës, e rëndësishmë është që jam një shumë mirë dhe kom realizu një më thënë rëgullin e parë tjetës tamë, karirës tamë si këngëtari operës,
Edhe kjo ka qenë njëna prej eksperiencave më të bukura të deri më tash, sepse sigurisht kam edhe ambicie edhe për matutje. Kështu që nuk jam pendu dhe jam shumë i lumtur që kam realizuar rolin nga e baronet Dufol nga opera La Traviata. Një vendim i mirë atëherë, edhe pozitiv për karrierën. Cili person ka lënë gjurmën më të madhe tek ju? Atëherë unë fëmijë nuk kam, më thonë, as gru nuk kam. Normalisht unë kam një person shumë transishëm në jetën tam, edhe, do më thonë, është nana jam, pa diskutim, një gru, një zonjë, një cila ka sakrifiku gjithë shka prej vetës, në mënyrë që fëmijët e saj të shkollohen edhe të arsimohen e të jenë dikush një jetë. Ajo nuk ka pas këtë fatë, po flasëm për vitet e hershme, të para luftës, kur ajo, do më thonë, një katuni të Drenicës, sigurisht, në atë kohë kanë qenë rrethona këtë tjera, edhe ka qenë e pa mundë në shkollohen femrat, vajzat, sidomos. Pas djemë sështë që e kanë bonomin, por që unë e di që kjo ka qenë një brengë shumë e madhe në anës tam, ka pas shef shumë e u shkollu, edhe ajo vetë personalisht. E në këtë pamundësi, ka botë pamundurën që të pak të në fëmijët e saj të shkollohen. Do më thonë, po edhe ma që pak vite sa ajo ka, do më thonë, shkollim, është një gru e jashtë zakonshme, është një shpirt i bardhë, është drita e shtëpisë, edhe na ka eduku maksimalisht, do më thonë, sepse thua që edukimi fillestar merret në familje, sidomos kur e ke një nanë të mirë. Kështu që unë, ajo është një person, një shambull për mu, një shambull shumë i madhë, i urtësis, i sakrificës, i punës, i dashuris, edhe unë jam shumë i lumtën që kam bërri me undi krenare, mas krejt këtyre viteve punë, normalisht edhe studim edhe karierë, kështu që një pjesë shumë të madhë, ose më së tam krejt këto të arritun atë mija, po dhe vazhdim që do t'je, në një ajde dikoj në anës tam, pa diskutim që e du shumë. Momentalisht ndodhët jashtë vendit edhe nuk po më shkohet shpejt. Lejtë në rëfa, nuk po më shkohet shpejt. Këto fjallë bukura që i tha për nanën, sigurisht që kam e qenë shumë krenare, jo vetëm aja për çdo nanë, kur dhe gjemë të njën e ti që fletë. Me ka që një njoj edhe dashuri. Për neve ishte shumë kënaqësi me ju pasë në programin veror, ju falenderojmë shumë që ndohat me neve copëza nga karjera juaj, nga jeta juaj, edhe falenderit shumë për fjallët e bukra dhe mirënjohjen që shprehat për familje tuaja. Kështu që shumë falenderit edhe shpresojmë të takohemi për sukseset tjera. Falenderit që ftesën edhe juve shumë sukses edhe urime për këtë emision që kërqyshim që kemi. Shumë dhe vazhdojnë me këto verë të kë, dhe pjeshtrë të kë, dhe dimën të kë, edhe përmbyllën e këto edhe me jo vetëm me verën, po dhe me stinë të ftohtë. Do mos me pjeshtë. Me pjeshtë, me gjepe, me borë, me shipe, duke. E atër unë zdoj apë. Nuk refuzoj të vi. Faleminderit shumë për sotë. Faleminderit. Do të vazhdojmë tutje programin veror me një rubrik tjetër. Është rubrika e Kaltrina Ajetit, kolegës tonë. Kaltrin titulluat ajo dhe do të shohim se cila është temat cilën e ka trajtuar për minutat e saj. Ndjekim bashkë dhe kthehemi sërish. Përshëndetje shikues të Radio Televizionit Kosovës, jeni me rubrikën Kaltrin dhe si që keni parë në javët e kaluara, gjithmonë përmundohemi të përfshijm profilet e njerëzve të cilët kanë shumë për treguar. Kanë shumë për treguar për jetës e tyre, për profesionit, po edhe po vinë nga fushat e larmishme që na japin shembull se si mundemi të punojmë dhe të japim mesazhe të mira për këta ata që na shohin. Sot mysafirja e sonme është një prej atyre që jep mesazh shumë dimensional, si profesioniste në fushën e saj, si familjare dhe si nën, po edhe si sportiste. Ka një jetë mjaftë ngjeshur, por secila prej tyre është një shembull për gjitha ato gra, veçanti grat, po edhe burrat, pse jo, që mund të marrin shembull prej saj. Kam kënaqësinë veçantë që sot e kam mysafir në këtë rubrikë Mimoza Krasniqi. Mimoz, mirë se jete. Mirë se ju gjeta. Faleminderit për ftesën fillimisht. Faleminderit ty. Kënaqësi e veçantë me të pas në këtë intervistë edhe me tregu ma shumë për kritë këto që i përmenda profesionin, punën, familjen, për edhe vrapin. Që shpia bënë?
Po fillimisht, në fakt, e bën një farë organizimi ditës, kur edhe veç je prind, je nën, atëherë ki duhesh bajegi shumë me organizu njërë detajume e ditën, njërë që me pas mundësi me imri. Edhe punën, edhe pjesën e sportit, edhe, më thëmë, bikqyrien edhe të fmive, mandej pregaditjen ushqimin, edhe komplet shpinë, më thëmë, minbajtjen e shpisë. Po një farfume kur organizohesh, atëherë gjithçka është ma e lehtë. Gjeni vazhdimisht, domethënë aktive pavarësisht çdo punë, ku po e gjeni motivin? Po është disiplina. Po. Apo kupton, është një farë discipline për shkak se pavarësisht gjendjes qoftë nështëta dhe fizike, edhe emocionale. E din që nështëta ato ai fillimi i vrapit është pak i vështirë, se nuk je çdo herë ti në disponim, po është ajo disiplina e që ja cakton në vetë vetës për me e ki si mision, abeden, edhe nuk e menon, veç qohësh edhe e bon halo, mirë pak funksionu, do me thonë, truni, ti veç mërin në malin e gërmis. Po vitin e fund, vitin e kalun, kom qenë shumë intenzivisht, kom qenë, do me thonë, në vrap, për shkak se dhe jemi pregadit me Elvirën, pikrisht jemi pregadit për maratona, edhe vitin e kalum, dhe më thoni, kom kry tri maratona, ndojat, pljota, me 42 km, edhe ka qenë maratona e Romës, maratona e Kopenhagës, edhe maratona e Tiranës, që janë, maratona është një farë sfide, bajgi e madhe, kështu që lyp një pregaditje, po edhe pse pregaditesh, prap se prap, ki vështirësi, adhe nuk është e letë, për shkak se na nuk jemi profesionistët, që besa edhe certifikata e lindjes atë e tregon pak që adhe nuk je, dhe bëdhonë në top fuqin që një fizike, mirë po me pregaditje, po thomë nështë atë 6-7 mu jemi pregaditje intenzivesht, prej frikës që mos nuk po kemi mundësi me e përfundu, po ka shkoj shumë bukur. Ti je profesioniste, punon shumë gjatë në një organizohet për energji ripërtrirëse, nëse nuk ka bëjt. Gjithashtu ke udhjesh një organizohet që është e virtuale. Po. Dhe tash së fundi je bërë antare e bodit të MCA për Kosovë, që në faktë është një pozitë shumë e rëndësishme, edhe kjo dhe në thonë që i famë në fundë, po akti që si e ndalë asë njerë. Po, so është e fështirë me udhjesh me gjitha këto pozita dhe përgjithsi? MCA, Millennium Challenge Account, që është një projekt shumë i madhë, i cili vjen, dhe më thonë, direkt prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Edhe ka qenë, dhe më thonë, thirrja, edhe unë aplikova, fatmirësisht ka qenë e hapur edhe shumë transparente, dhe kanë votu organizatat jo qeveritarit prej gjithë Kosovës, ku e kom pas bajegi, ka qenë, jo kriteri fillimisht ka qenë bajegi i lartë, se o dasht me qenë një pozitë vendimarëse edhe me pas një eksperiencë në organizatë bajegi të madhe në shoqëri civile. Edhe, më thonë, aplikova, në fakt, unë kur e poshtë se kushtë është përzgjedhë në listën e ngusht, pak hezitova se ishin me të vërtet njerës shumë të respektushëm që kanë bo ndryshime, edhe nuk prita që po përzgjedhë na me tregu drejt, edhe kur e poshtë, në fakt, më lajmun që unë isha në fakt ma e votumja për gjithve, u gëzova me tregu drejt, përshkak se është një, fillimisht është një gjigant, projekt gjigant, që ndoshta maj madhe në rajon që ka ndodhë nëjëherë, edhe ka me u implementu në Kosovë, që onë me qenë pjesë e një projekti aqë të madhë, i cili shpritët me bo ndryshime shumë të mëdhaja, që ka me u orientu kryesisht në energji, në ngritjen e kapacitetit edhe edukimin e grave dhe vajzave në Kosovë, edhe do më thonë disa dhe tjera mirë, po me qenë pjesë e saj, me qenë si një antare bordi që është vendimarëse, me të vërtetë më banë me qenë shumë krenare. Natyrisht, po në gjitha këto pozita dhe përvoja toja profesionale, këndelë njerë që gratë janë të paragjykume?
Mendoj që janë. Janë shumë shpesh, mendoj që janë gratë të paragjykume, edhe përmes organizatës, dhe me thonë, kom kuptu edhe shumë gjana që nështë amaheret, kom qeni rrethume me një rreth shumë të ngushtë urban, ku nuk i kuptën shumë gjana tjera. Gratë në Kosovë përgjithsi paragjykohen jashtë zakonisht shumë. Ka gra që me të vërtet punojnë shumë, mundohen shumë. I kanë, dhe me thonë, gjitha ato që ka i bojnë, mundohen me i punu me djerës edhe me nderë, edhe po prapë se prapë gjdo herë nëse dikun një farforme ngritësh në një pozit, asë një herë nuk këndonën me menu që pretë se ka vite që është mundue, ka kryë ndështë, është edukue, ka kryë shkolla, është e certifikume për me kryë atë punë, po gjdo herë me ndojnë, dhe me thonë, atë anën e ertë, edhe që ajo me ndojnë që duhet pak me u... me ushu në Kosovë, mos me u ngritë në pa, e sidomos, femra, menoj që është te për me rëndësi, se mos thëmë veç në është aqë sa gjykojnë mashkujt, gjinja mashkullore, dhe më thonë aqë edhe gratë gjykojnë. Po, dhe më thonë shumë përgojojnë e fjasin, e që mendoj që është një gjo shumë e pahishme. Kovit fundit kemi pa shumë gjore. Në fakt, gjithmonë ka diskutime me sasaj se si duhet edukohen vajza, si duhet edukohen djemë, përshkak se djemë kanë qenë gjithmonë shumë përgdhelun, kemi pas probleme, ma dhe që janë shfaqen në shëqëri, vajza gjithmonë ma të ndrojtur ato që gjithmonë janë sugjeru që të kenë konsiderat ma shumë. Në fakt, sinohen e dy djemëve, cilët duken që janë fëmi shumë të edukum, duken që kanë një dit të organizu me mirë, të thotë përveç shkollës me aktivitete fizike dhe gjithë shka tjetër, me një program të caktuar të ushime që është shumë rëndësi, se dhe mos për moshën cilën ata janë tash në hovën e zhvillimit fizik, si nane dy djemëve, cila kishme qenë këshilla jote për gjitha ato nana që rrisin djemë, që në fakt kanë me qenë edhe pasqyra e kësoj shoqërie në tarmën, sepse ata janë bashkëshorë potencial, janë prindër potencial, e ndoshta edhe bushtet, aspse jo. Shuala, do më thonë, kanë me qenë, fillimisht kanë me pas shëndetin edhe kanë me qenë të lumë tërë qëka do që i bojnë. Unë mendoj që asë një herë nuk është fiks në një shëshni patriarkale, paka shumë. Neve kanë në audasht edhe vite me kuptu që nuk është ajo mënyre e durë e jetesës. Unë e vetë jo në femën, kështë që unë e di që nështë ta nesër ata kanë me qenë edhe bashkëshartë. Besoj që ata pjesën e tëne si bashkëshartë, si babalarë kanë me pas mundësin me botë aman që shduhet. Po ajo që ka mendoj që është majë rëndësishmja në zhvillimin e një fëmiu, e si do mos gjinis mashkullësh, kur ata e shuhin nanën e tëne, dhe me thonë sa është e rëndësishme me pas një mbështetje, edhe sa mundet një gru me bo. Po kuptan, dhe me thonë, roli maj mirë asë një herë nuk është nështë a këshila që te ju aje, është ajo që ata shohin. Që ajo është shkolla maj madhja, qovë vajzë, qovë djallë, është shkolla maj madhja, ata që ka e shohin. Mënyra që është organizohet jetë amrenën, kulbit shpis, është shumë e rëndësi ata që është rritën. Edhe që kjo mendoj që është mesajji ma i mire, është diqka praktike. Ata që ka shohen, që ajo mendojnë që është. Se sa du shu pol një gjërat, ata shu e komun e djallin të një gjerë, asë që më thonë këtu i hengë, këtu i delë, nuk është bashkë e letë. Këpëta në është ta ndryshë i shohi njerëzit për jashtë, po ka sfida, po shkak se ka si gjithë e cila fazë, rritjes fëmisë është, dhe me thonë, botën vete. Falenderoj shumë për gjitha informata që i dhe dhe shpresoj shumë që gjitha ato groha që nashojnë do të motivohen dhe do të marrin shembull për tyre. Zesi, falenderoj shumë edhe juve, edhe ishte knaci t'jemi ju. Mishë të dashur, ndoqëm rubrikën e kolegës sonë Kaltrina Ajeti, e tani është momenti për këndin e kolegës sonë Qeqa Krelani dhe tëftuar së saj për sonte. Kush është ajo, do e kuptoni në minutat në vazhdim. Shikëm të gjithë shumë.
Shikues të ndëruar të Radio Televizionit të Kosovës dhe ju të verës me RTK-n, mi mbrëma nga unë Qeqa, e falendroj para prakisht të dy kolektemi, Arbrin dhe Egzonën. Ndërkaj që unë prezentoj mësafirën time shumë të dashur, e cila është e veçantë një sportiste shumë e sukseshme, Ylka Shotri, kapitene dikur, handbolliste dhe një prej sportisteve më të mirat që ka skuadra e Istogut. Dhe probabiliteti që t'ja ngatroj emrin me motrën e saj është shumë i madhë, sepse ka emrin Era dhe Erën e kam pas më safire. Mi mbrëma Ylka, mirë se erdhe. Mi mbrëma, mirë se gjeta. Është knaqësi me t'intervistu ty edhe duke pas prasysh se e një femër shumë e fort, sidomos kur performon në palestër. Mirë po, ti ke dhe një medalje të bronzë, pra të gjëra do të fokusohemi pak më vonë, po gjithsesi më trego. A je duke marrë frymë lirshëm tani, sepse di që ke pas një vit të ngarkum? Po pas një vitit sukseshëm, ashtu përmbyllje e mirë, edhe vera është tepër e shijume, është në maksimum, edhe tu përgatitesh ata hapat e parë, fillimit të sezonës së re, kështu që shumë mirë të shku. Tash është të shku mirë. Ti je shpallë dhe handbollistja më mirë e vitit në pozitën tënde që i thuhet, do të thotë lojtarja e vijës. Po, ka fillu tani të ketë një numër të madh të tifozve në palestër. Qysh po e sheh tani, si po duket kjo trafiku që po krijojnë tani tifozët, sepse dikur s'kishte me thënë të drejtën. Po, po e vërtet. Është një ndjenjë shumë e mirë, me umbush salla, me shiku sportin, mas parti me qenë të gjithë interesu ma shto, kur lunë Kosova, ose me ekipin temi Stogo, kur e përfacojmë Kosovën si shtetë, kështu që është një ndjenjë tepër e mirë që janë të interesu, edhe janë të inkuadru më njëkosisht me neve së bashko në sport, kështu që është një ndjenjë fantastike. Apo ki, jo probleme, po ndoshta nga njëherë kokqarje me njerës të cilët duan që të kenë komunikim me ty, përshkak se dhe jeni femër shumë e bukur. Jo, nuk është kokqarja, është... Aso është? Jo, nuk e mendoj si kokqarja, është ashtu respekt, ndashta, me pas kontakt, pëse jo me njerëzit që interesuan që ka bëjo në sport, që kaloj jeta jeme, një ditë jeme në sport, kështë që është mirë. Të tregojmë shikuzve, si është një ditë jotja, pra, profesion? Kryesisht me ushtrime, me fakultet, me ushtrime, gjithë është një rutina ashtu e krijume që nga e vogël, kështu që kjo është Ylka. Shiko, ne kemi problem nga njëherë, për shambull, edhe saj përket aspektit të angazhimit fizik. Edhe unë e gjoj vetën me shumë miqtëmi, kolegëtëmi, duke u mundu ma arsitu sot po bjeshi, ose t'i shka s'kum hongër drejk, ose nuk jam ushqy mirë, edhe me gjithë arsitim, për më së përshku në ushtrime. Jo, valla, nuk që ndronë kjo tek ni. Ti, edhe me dasht nuk u zonë. Mundemi, jo, jo. Se gjithë shka varet. Mundemi me bo hajgare, diçka me qikat e ekipes, ashtu me përmen, o, sot shi, lodhje. Po, po. Po prapë, kur t'hina më fush, ashtu me maksimumin, me ushtru fort, se edhim që është ma e rëndësishme, me ushtru, se sa me pas një day off. Po, mirë po, qështë e motivon vetën për me ustërvit gati qdo dit, Ylkë, se me të vërtet është problematike? Është lodhje... Puna e motivimit. është lodhje, vërtet, po, kërë e dën një sport, kërë e bën me knatësi ashtu me dashuri, e gjenë edhe motivim, pa qenë fare, motivi e gjenë kërë t'jesh në fush ashtu, me njëhere me bashkëlojtare, me trajnerin, e gjenë atë motivin, atmosferin ekipore, kështu që gjindet me njëherë. Me njëherë, mirë. Më të rego, kush të pëlqen që lunë mas mirë ti handball prej femrave në Kosovë? E di që ka shumë, mirë po. Kam qef me i pytë kështu sportistat e profesionit vetë, po. Në Kosovë kemi shumë sportistet, mira. Kemi ato që e në konë, janë edhe janë treja që po vinë te për matë forta gjdo herë. Kështu që s'kisha dosh me specifiku ashtu në një. Asë përdo një. Mësë mjallon hodrën asë kujna. Jo. A thjesht, më pëlqenjë gjdo herë ato që nga në qenë. Po. Elma Kamirin që e kena pas në ekip, Arlinda Krasni që i janë në ekip, kanë qenë gjithë disa herë. Arlinda ka qenë në pozitën timet njëtë. Po. Kështu që janë matë ndoja se one dhe gjithë moni në kanë lojtarët mira ashtu me një. I këmë këqyr me malin gjemë ashtë që unë më basi tu. Do të të kanë inspiru. Po, normal, jam rrit me tu ashtu të ushtru e sene kështë. Kënë këtë qef me më poshtë mas shumë ti.
Nuk du me bo rival para se nga një sezona. Që une për nga natyra jam shumë direkte dhe kam qep shumë. Mjë tregu. Mjë tregu. E ju tregojnë loj. Jënë loj. Që dhe fokusohoni, kush është prej ekipeve ose sportisteve, të shohim kur të lun ylka, duhet me po pak me fokus. Ma agresive në ashta, ma... Me një mles pak madh. Qatë karakterizon ty? Në ashta, me kon agresive pak ma shumë, po. Kur jam loj, që ajo është pjesa jeme ma ashtu, e fokusume, ma nervoze, duke shë, kushe pas ka bo nervoz ton, që ushtin loj, se diqka. A po, do të tëtë frika që e shakton kundështarit. Ajo është. Me prezencën të ndë. Mirë, mentalisht, a jem poshtë në i hash? Apo... Jo, se besoj. Asnjëherë nuk e kom ndier veten me hi në një sfid, në një loj edhe me kon ashtu e përgadit ne që me hup ose diçka. Jo, asnjëherë. Edhe nëse ka qenë kundështari shumë i fort, ose diçka që ka thonë, uff, a kemi me mbujt ajo? Asnjëherë, ka thonë, kena me luftu dhe në fund edhe ajo është motivi kryesor i gjithë se cilës me njëherë kur të henë. Me luftu dhe në fund, me shfaq më të mirë. Nëse nuk ki me fitu, ti ki me shfaq një pjesë tane, si lojtare, si ekip, me bashkëlojtare, që ti ke qenë mirë, po tjetëri ka qenë më mirë se ti. Po, e vërtet. Ylka, ti edhe ke përfaqësu Kosovën, edhe vazhdon të bësh një gjë të tillë, na përfaqëson shumë mirë, edhe në këtë nivel tani, që ke arrit ti, ka qenë një kilometrazh shumë i gjatë, asgjë nuk ka ardhe gatshme në pjatë. Po, kur e kthen kokën mbrapa, si e përshkruan gjithë këto vujtje, gjithë këto sfida, sidomos që në rritë femër në Kosovë? Qa, për shambull, diçka që duesh me e thonë femrave të Kosovës, që dojnë me mbrisi ti? Për spari si sportiste, është shumë zërë me arritë kur kushtet nuk janë përshtaqve. Na një stok nuk e kena pas ma sporti palestren, elementare, diçka që u dosh me ekip, me bashkëlojtarët e mija, me improvizinua, shto me trajnerin, kjo kon hopi kryesor me kalu, pastaj ushtrimet. Motivi kryesor është kur ti e shen një femën tjetër të arrit shumë, edhe ki qef me u bosja jo, ose me kalu limitet e lartë atuat, edhe kur të këshush mrapa me thonë, ka qenë shumë zërë, po ke arrit digon. Ki me arrit ma nalë, kështë që kjo është besaj. Shumë mirë, edhe më të rëgo, ju ka tash këti, kur ke qenë pak më re, si kush ke dosht në ubo? Këm pas shumë coke. Apo? Po ma sporti që këm dosht është motrat e mija, ashtu idoli kryesor. Qenë ke si unë, se dhe mu kur të mpysin kone kilu, unë thëm flok akreloni, se du shumë. Motra. E vërtit, ashtu edhe në këmë qërë sportisë ndryshme, po kryesorja kanë qenë motrat e mija, era me zërinën, ashtu kënë një familje sportisëve, unë e ma e vogël, edhe këmë thonë, sa fort po ushtrojnë, sa fort po arrinë, kanë uthu jashtë dhe përfaqësojnë Kosovën, ato e në kanë ato idolet e mija të para si sportisë me arritë. Si imposht para gjykimet që kryohen nga kjo mentalitetë? Është pak e ronë se... Ne e dim që kemi probleme gjithmonë me thashe theme. E vërtit. Jena vitin 2023 dhe halo fashdoj të paraqikime. Për thjesht, se dina, ndoshta edhe nga prindrin, nga familja më ka ardha ashtu karakteri pak maj fort me kryun vete që mos me mpengu asnihere qa do që thojnë tjirt, vesh me vazhdu qa mpelqen mu, qa i pelqen familjes teme, me i bo krenar tjirt, edhe krenar e mas parti vete në ashtu me tuat, kështu që kur të dish që ti e në regull, ndoshta paraqikime nuk dikojnë nga karakteri këtë besej që varen. Se një femër shumë e bukur që je, më të rega... Unë e di që ti nuk josh është letë, po qëka të pëlqen ty? Qa të pëlqen? Qëka ta merë zemrën ty? Në aspektin... Pa tjetër emocional, si zdoqë të pëlqit pozitit, që? Si që po të pësë qa të tërhek, për shambull, tek një mashkull, edhe qa ta merë zemrën letë? Ndoshta një karakter i fort. Një karakter i fort? Një karakter i fort, një personalitet i ndërtum, që e ka mentalitetin zhvillum lartë. Po. Ndoshta që nuk i ka që ato barëgjikime që i shosh shumë shpesht të njerës tjirë. Po. Kështë që nashta që kjo është pak pomja e parë, në aspektin si person. Apo, dhe më thonë ti, po shkështë e karakteri. Pak ma shumë, nashta si përdojnë. Pomja fizike, jo shumë rënsishma.
Ndoshta karakteri e krijon edhe personi, po është edhe një pikë që më ka një gjatë. Mirë. Tani, çka të ka mbajt tek skuadra e Istokut? Sukseset e shumëta të krijume me ekip, ndoshta edhe synimet e forta që i kemi edhe jashtë Kosovës, që kemi edhe lojna tash në vazhdim, shtator vetë se i kemi. Po. Kështu që ndoshta kjo, synimet e klubit edhe me i vazhdu, me i mbyll ato synimet e mia në klub edhe bashkë me i ndimu klubit, kështu që po, këto mirë, besi. Për pas i Stogu, cila skuadër në Kosovë lunë më zbukuri handball, se edhe handball e ka bukurin e vetë? Po, e vërtet. Do shtatë kisha thonë, ka edhe ekipe tjera. Do shtatë një rival pak ma i fort, viteve të fundit, me ne, do shtatë vitet e fundit, është Ferizaj, pak ma shumë kryesor, kështu e kisha thonë Ferizaj. Kështu që Ferizaj në veçan. Mirë, saj përket handballit të nivelit botror, cila është skuadra ose handballistja, ose kontarja, që ti mendonë është pa tjetër një andër për të përballu me ta, ose për të lujt kundër saj, ose një referencë që e ke kriju? Një ekip që e kisha vequar, të dasha që e kam pak ma që e këqyri e sene, është Bereste në Francë, nështë Pauleta Fopa, që është lojtare që më pëlqen mu, nështë ajo pjesë pak ma shumë, po është edhe knatësi që kime lujt me kombëtarët ndryshmen, nështë kjo ta e mundësin ma të nalt me nivel ma të lartë me lujt, kështë që kjo besoj që është. A ndodhe në orën 22 natës për shambull, me të hongër shumë është qimë. Edhe qysh ja bën ahan, apo e refuzan, qysh e më poshtë që ata, se ka shumë, a problema? Nëse veç ushtrojmë dhe në orë të vona, që në ka ndodhë me ushtrojmë dhe në orë të vona, ndështë ta në i snack, ashtu në i pemperime dhe në i qokoladë vogël, ashtu me proteina, mja hupë ushqimit. Se jo, nuk ndodhë dhe shumë se ushqimin e kry ashtu ma heret, që mësë me kanë ma vonë edhe me pas energji në ushtrime, kështë që nuk më ndodhë shpesh. Medaljen e bronzë të ke fitu, edhe ke fitu, e dim shumë mirë, ka qenë sukses i nivellit të saj me universitete. Tani, më trega, qka është next? Qka është në të ardhmen që ti dënë me e grabit sa ma shpe që është të mundësh, që ja ke vënu syrin? Po, ka qenë sukses, ka qenë vjerën e kalume, synimi radhës është ndështëta pjesëmarja në lyrave evropiane që i kemi me ekip, pastaj me përfaqësuesit Kosovës që i kemi në Euro 2024 që i kemi tash kualifikimet, shpresoj që të kemi një renditje sa ma të mirë në grupe. Kështë këto e ndej në përfëndim të djetorit. Qëka na pret viti 2024, shpresoj veç ma mirë, ashtë nuk i ditë. Për fond të Vera, si po të duket, a është regu e mirë Vera me ty, edhe pushimet, ku i rritë cu i kalu pushimet verore? Edhe ku me ndonë, se gati Vera shkoj, po... Shumë mirë. Vera ka shku super, pushimet veca, jam këthy nga pushimet, kam qenë... Po, ku i ke kalu? Jam kanë... në Itali, Milano, pak Fransë, në Lisbonë, Portugali edhe në Spanë. Kam qenë të një shoqe imja që është spanjole. Kështu që tash veç po presë përfundimin edhe 2-3 ditë të pushimeve edhe me fillu me stërvitje. Me fillu me stërvitje, me njëherë t'i kthesh punës. Me njëherë e Vera, u kry. Unë ju dëshiroj shumë suksese, ka qenë shumë kënaqësi kjo intervistë edhe normal do t'takohemi në sukseset e tjera, i bën shumë fala Erës, që po ashtu është një sportiste shumë e zonja. Pa im dhe shumë edhe për juve knatësia ishte ime. E shikues të ndruar të Radio Televizionit të Kosovës, ka saj përket intervistës me Ylka Shatrin, handboliste skuadrës së Istogut shumë e sukseshme për të namburu neve, familjen e saj e me gjërë. Unë që i që Akrelani ju përshëndes e ju vazhdojnit të qëndroni akuma me Verën në RTK. Mi shtë dashër shumë shpejt, erdhëm në minutet e fundit për këtë emision. Normalisht nuk duhet haruar ata që në mbështesin në këtë rukëtim maraton në emision është programit të VM në RTK. Është cilë të trejt dhe pja në gjike Go Plus, pës tjera është duhet falendroj vetëm për lukon.
Natyrisht, gjitha edicionet e programit Veror Verë në RTK i gjeni në kanalin zyrtar të RTK-s në YouTube, në playlistën Verë në RTK. Do takohemi sërish nesër nga ora 20:30 në Radio Televizionin e Kosovës, kështu që ju juftojmë të vazhdoni të qëndroni me programet tona dhe e mbyllim si zakonisht me një këngë tjetër nga Arber Krasniqi. Arber, faleminderit shumë, edhe koha për ty. Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time, but then it's over, so to say, it'll bring a certain day. I know it's shining down. I want.